Kë. Merr. Nuk katastrof analiza, kur analiza më të thjesht s'kom pa. Allah, Allah. Alo? Po, po, unë jam. Po? Pernime, a? Katastrof, Wow, sa katastrof. mirë. Dhe kom dit, pasha, O, e se kum kom dit. prit, e kum, Që e kum prit. analizat e urinës Sho, i mora. Shumë faleminderit, wow, sa e lumtur jam, wow, qa më keni Katastrof, jo, gëzua. Katastrof, urin, Po. be boni mjeku, tha, Po, urin ma të po. flist, analiza unë e bo s'kon. këto. Aha, Që, o, shumë faleminderit, o, sa më keni lumturu, o, zot. Po, më qysh jo, tejtën, o, jo More, që është more, nevoja more. sonte vi. More, me torë një Hiç bo s'është analiza. problem, hiç s'është problem. Edhe më thaj, qa ke hongër, qa ke pija, tha gjithë këtu, bakterje, për minimi bakterje në urin, tha i ki. Jo, jo, avden burri ardhë që tash prej punës se po lyp me i bo bo, ka vënë se krejt burrat e botës që kur vinë, avden. Po, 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 faleminderit. Prej orës sa? Po, hiç s'është problem. Dhe i thash, Tet mramja, jo, krejt kof gruaja nevoja thash, në 8 mëngjes Po do vi. të shoja është kam helmën bre zoti e vrasta, qa po hana, qa po pin me dol analizat. Po, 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 vlla, si po, me kon. po, po, faleminderit. Shumë faleminderit. Ju përshëndes. Gjitha të mira edhe për juve. Shumë, shumë respekt. Faleminderit. Shumë. Okej, okej, në rregull, në rregull, u kry, u kry, faleminderit. Hajde, bye bye. Qa? Posh, një zot, a je normal se më shkoj telefoni. Pa shka je normal? A, pe, more, që ke ashtu folën telefon ti me këto urina, me këto çurina, Qa hori, po lidhe që je të fol telefon, atë kom gjetë në herë të fol si njëri. Gjithë telefon je të fol. More, a din ku shumë thirri? Ku është thirri? More, më thirri televizioni. Cili qysh thirri televizioni, që je të Po, më thirri televizioni se në Facebook u kun me bu një postim për jetën. Oj ti, a di me fol shqip ti? Po, shqipim të Thu po. jam thirrën këta prej televizioni, jam thirri televizioni, unë e këshësha televizionin qysh thirri. Po, po, dhe këta prej televizionit të më thërën. Qa është të thuj? Po, dhe okej, ka dalë musutrana më mos Qysh mos më tranu analizat katastrofa e zotit urinën me 1000 bakterje, pikë aty në çoja këtu të me dhonë. Kuj qeta Unë me konë qetë, mu knaqa çka analizat ta, unë s'di qysh je qysh je orë, tha ti mi bo analizat, e sa s'e di. Ti televizion, qysh, cili televizion, qa patën me thirr ty televizioni? O, në Facebook u kun me qitë një ngjarje me shkru, me bu postim, ngjarjen e jetës, shembull. Qysh ngjarjen e jetës? Me kallzu për jetën, për abden, për jetat tona, shembull. E ti ke shkru. Edhe unë e ku marrë e kum shkru një postim, edhe qaq bukur e kum shkru, sa që televizioni e kam përcjellë, sa ata i përcjellin senet, edhe për i 300 vetave, më ka zgjedh mu edhe më ftun me shku në televizion. Tash unë me shku në televizion, edhe m'ja u sqaru aty abden me fole, me abden, e më thërën prej Ku ke shkru? në Facebook. Ti ke shkru në Facebook diçka e ata kanë vlerësu. Po, ata ma, Shkrimin ta. po, normal, postimin Po ku teme. konë unë e me sa më gëzove? Po, de? Qa se ke po, a? Konë mërë me po? Mori postimin që e kum po në Facebook? Po çfarë postimi sa këshyrën e qa shkruan ti pa lidhje aty Allah. Po, dhe se ti që si idioti je, ti kur postimet nuk më kqyr as kur, bile të paktën like nuk ma bën. S'më ta bo like kush ti këshyri heq bre po më zëmlodh. E qa ty të thërëm musafir televizion atje tash me ja shpjegu çka ke shkruar ti në Facebook. Po, edhe çka kum shkruar dhe tani me vazhdu për jetën e për kështu, në tajtën prej orës 8 në mramje. Po mirë. Dosh me më kqyr në televizion. Mirë e kom ditë që pi televizion sumet kurgjë. Delmi të kanë thirrë ty musafir. Sumet pi televizioni me kurgjë. Qa do me bo më ti aty, qa do me bo më ti aty? More, du me të regu për jetën, për veprat çka kum bo, për shkodlimin, për krejt senet. Qa kom bo Po, du me me bë? ty të përshtatet se ti fakultetin filozofik, ti shkon Po, filozof. de, po për qata unë e kum cek atë që e kum shkru, e kum kry fakultetin e filozofisë, abden di shumë gjëra, di shumë sana, abden Sa po zat ka i farë emisioni, apo me di? 25 deri në 30 minuta në është e. Që atë, ma shumë s'besoj që Ah, zgjatë. super. Pse, super? Shans po të ishe me thonë dhe, veç. Pse, mre? Po ty gjysore të shkojnë ditë, veç ditë përshëndetesh me kamermona, me atë spikericat, me ata montazherat, me ato edhe u krye emisioni, ti s'ki me thonë kur gjatë. Veç përshëndetje kemi bo 30 minuta, me gjatë ty duhet me t'i kushtue 304 orë program për me thonë ti diçka, me dalë në temë. She ti, she! Xhelozi, çfarë xhelozi? Çfarë shpirt ziu je, more? Pse more ti kur s'dite edhe për krah grun tane? Që me të përkrah e për postimet që bën ti në Facebook, a? Po normal! Po e me posh familjen, unë ka rrogolë analiza. Ama në tejtën unë e du me më këshyrë në televizor ti mu edhe e shet ti kush o gruja jote. Unë me, Po prej orës 8 në mramje, thanë. unë me të këshyrë ty në televizor. Po? Po, të shoh live për detën e ty veç, ko kam jetë puna në televizor me të këshyrën aty, ha? More dosh me më këshyrë se më ki gru? Po qa ka lidhje që të kam grone pak po të shoh kështu veç edhe në televizor, po e me posh familjen. Po të këshyrën tash ko kam jetën me po, a ne e sheti kush e gruja, do më thonë ditë dash televizorin s'pe dish, a kush ko ka gruja në televizor e marrë vesh, apo aty ti zbuluhesh. More, Kush zoti ai mirë. mirë jam, unë shumë mirë jam, po ti s'ko ke mirë, ti pas ke lujt, pas ke hup kontrollin. Unë pi që marrë, jam të të kallëzu si s'jam mirë analizat katastrof ka dalë. Pi aty në çaja këtu që po më jep, çfarë çaja është, çaja të pi o vlla, ko ke helmu. Qysh be helmu. 1000 bakterie në urinë i kam. More, prej çajave bimur, nuk smuhesh. Shu e les me shype pi djeg kur pe baj atje, jo mu. Mos më jap masi var çaj është pa lidhje, pa ja bo analizat, veç porosit në post, ta bëjmë çaj, bëjmë çarrajn hollkën. More, për të mirën tane e kam unë me ta hekit bark qysh je bo. Për të mirë temen që e urinës shumë ka thonë. Qëre, që që, ani të kallëzoj kur tha, kemi bo dhe do tjera, tha të këshyrëm, kur të mdolin katastrofë krejt. Kjo veç urina është, veç shurra, apo me rresh. Hu, Veç ke ajo, bu, me inshallah s'ka një ata televizionit thoti urina, Sa urina, ti urina, shanë me urina. kanë të folën kështu me Tyre ta tezët ma ke tua ma. që po flet për ditë. Po çfarë tezësh, Allah hile zotit? S'ke është të punë me teze? Unë sa më isha të isha shu i boll, shu i boll, kur ani thonë, njeri kres në kry. Hajt Allah hile zotit se nerva i kam shkon. 8 ora është emisioni, a? Po, në 8 ora. Të lo sa otin me cingro, se s'ba me ka përsy atë emision. A je gati e lul? Që se të bo gati jam? A je gati e lul? O, që edhe 5 minuta! Po je gati bre? O, që edhe 2 minuta! Po na jam bo dalë mërë bona nervoz me të të e në gjohtë, mërë çfarë tipi e që këtë tri ditë fore me jadhon, nuk shtrena me pushu. Po, a je gati, a je gati. Po, bo në kur dushëm edhe kur s'ka me shku kërkon vetë kishë. Që? Qyre more ky flejt, unë o shpirt qa je more të bo? Qu more se ku ti gjithë ma bën mu qështu, gjithë kur kam e shku në dikon ti mu më vënan. Qu hësh flen pik ditës, qu shpirt? Që je bre të thonë? Po qu more, a kam e shku në emision, mos më vëna qa po flen? Unë po të vënaj ty, a? Po more ti u dash me kon qut, me më prit qut mu. Ko le prita unë tri orë që të qut. Edhe një minutë që dola, gati janë, të bo gati janë, ku të se di Ama sa ti, të ti gjithë dosh me flajt, kur kam e shku në dikon, gjithë ti dosh me flajt, qu? Çu hec, Çu, hec. çu, hazër jam, që e, hajde, çut jam. Jo, moshko. Po, ku je baski, që, a je mirë, çoba, Po Pa ke. pasha, zoti. Ku kesha? Mirë mos me të kallëzu hec. pse, çoba, Lug, lug, ej. pse, Ma kallaj shkon njëri dim Ferizaj, se pi stacioni trena në Fushë Kosovë, deri në qendër. pse be çoba, Në që u bo, ti as për shea. Thët njëri po jetoj në qytet. Jeto 300 vjet, jeto. ha, Zoti do. najsan të reja, najsan, qa Treja ka, plot qyteti po këtë huja të e ndrove kerën, E ndrova. qa e more, Mora një qytresh. për një me, Po, a tro me po. shtu eq, Po, po, po. Jo, shko. a ishe mirë, bila pa argjejka, Ju, ju, kur po rrin garor s'po argjen hiç. Hiç kur po vezi. ja po, Qa vole me qatë shtet që thatë e këshyra? ja se mora, se nuk, ma la shtrajt të sanës, ish pak i gredhës, Par viti. 2015, Gërrita fshijën e vlo, për që e në Po fshihen grithat, po nuk ma therin fillim sti. Fillim që ashtu Par do motori ke... kish pas? A? Par motori? 2.0. Po mirë, ka vëllai për të gërrita se kisha lënë kur për të kallzej. Po i mirë, po... Diqysh ma therin fillim tani me shku me ndrejt. Po nuk të kallzej. Mos me konë ashtu kur morë se kisha. O, faleminderit shumë. ej. Opa. Ja, Faleminderit. Vëllai. Of mirë. Moj tavolinën e spak se di. Ha? Kape këtë tavolinën. Shumë e hanzit pore është. Fort je. Ma sharën shumë e fortë të kozë kjo. Po, po. Dhe shumë kjo shëron, me thonë, qunjo, qunjo. Kuku, Qa u bo? 8.25. Qa ka lidhje? Po, gruja në emision e kanë thirrë musafir për 8 dhe është ej. I ka pagu shtu vlogë jam. Po ka dalë. Ku, ku, ku. Zonja Lula, keni me shtu diçka për fund të emisionit? Po, kam, e kam një thënie timën, nuk është me rëndësi njeriu ai ka 70 apo 80 vjet, me rëndësi është me ditë me jetu jetën. Mirë, shikus të nderuar, me kaq mori fund emisioni për sonte, faleminderit që na ndoqët. E, ladik, mëra, ladik. 8.29 në gjysë. Shpirt, unë erdha! Hajde, hajde. Te virri që të jakne që të, ufa. Aj. Oh, shpirt qa bune? A i mirë? Ha, në qështu. Uh, a e përcjellë krejt emisionin? Kanë? Emisionin more që kesh? Ah, po, po. A ne, qështu duka? U, fantazia, fantazia, e një me. Interesant pa po në televizor, një qysh ma ndryshe, ha. Hajt, hajt, shpirt, hajt, shpirt, kallzom. Po, Çka, çka të pëlqej diçka, çka të la, përshtypje, krejt ajo çka thash unë, hajt, hajt, lutna. A, që me konë këtë, zi qa tha e diçka, që ja bune, ej, ej, nga bimi e kur e ke qu gishtin qështu, e ke kallë këtë, a di çfarë qëndrimi ke pas. Ku e ke mytë që atë, a? Mytë e ki. E, hajt, hajt, diçka tjetër, e diçka tjetër, atë kalon përshtypje dhe najcan tjetër. Qysh, more, Çka, hajt, hajt, kallzom. e? Ai momenti kur e ke qitë komën mi komë, që është e ke kështu edhe ndryshe, që çfarë qëndrimi atë, që ndryshe, dhe qysh ndëgjimin e ke pas fort, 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 dhe qysh, e pa isha dhe qysh, zoj për zoj e dhe këshe. E, hajt, hajt, edhe diçka tjetër, e naj s'kan tjetër, a të la naj farë përshtypje tjetër, diçka, edhe diçka tjetër. Po, mëre, kur i thoj aty i ki, se ju lidhi s'keni për këtë punë. Unë mas pari mos me ditë ju se më këshit thirë musafir këtu, nuk isha konën e kësonte këtu me juve heq. Aty i ke myta, i ke myta, i ke lënë pa tekst. Pa tekst i ke lënë krejt. E naj sen tjetër, diçka tjetër, hajt edhe naj sen, dhe naj sen tjetër, shpirt. A, që mi myt, krejt kështu, Me atë fjallën e urtë që e bune, që tha është e jemja, kështu personal. Që të vete aja ki diçka për fund. Po. Që tha të një fjallë të urtë e kam. Nuk është me rëndësi a i ka njeriu 70 vjet, 80 apo 100, me rëndësi është me ditë me jetu jetën. Që atë flakën e ke dhona, flakën. A ti veç fundin e ke pa, a? Veç fundin e pas ke përcjell. Pse s'ta në fund të ke thona? Po në fund e kom thonë qëta. Krejt në fund të emisionit e thash. Po që ata dhe në zona? Qysh bre që ata e në zona shpirt? Qysh bre nuk po t'vjen marre bre? Pa e dim bre që hallku pare jepin me çu grun e vetë në televizione, në emisione, me bo t'famshme, Jo, ma ti pa asnjë cent, unë e shkova aty, e më pani një dynjo, e më kanë përcjell një dynjo, edhe te nuk e kanë gjendje me më përcjell mu. Po ka dalë. Çfarë burri more je ti? Po unë zina atje të bo llaf Po, me zitin për një kerdin Golf 7 që këshyr me marrë për kish doli prish, ta unë është tek që e qejtë e mirë. Ti mora ato se nuk është të më interesu, ai mu hiq absolut nuk është të më interesu. Kur ti nuk më përkroh mu, si gru tone, prej kujna pres unë me përkroh? Prej kujna pres? Po s'ka mëre me përkrah, po që e hallakot e Po mori me më përkrah, me më këshyr në emision prej fillimit deri në fund, plus ti u dosh mi mbledhë dhe shokët e tu, me thonë hajde këshyrne, çfarë gruje teme të zojën, taft kam. Se pak po të shohin ty shokët e mi kështu live, sa të këshyrë në grunë të në televizor, ti hajde orë po bëna, plus emision sportiv i shkon, qa ki të bëj ti me sport atë? Qa ka lidhje, more, unë shumë mirë kom fol. Shumë mirë kom fol. Ani une, ani une aty tu picillov, e të bu kështu e se të isham këshyr, burri! Burri! Burri kështu zëm! Funën e poshtë, fantazi, u dhe këshe, këshe fol, që të edhe... A 2 orë që kom nejtë në emision atë, kur gjo nuk u kom për tyje? Po, hajtë mbre vlla se këshyre reprizën. Nuk ka reprizë, live u kun, live u kun. S'ka reprizë. Reprizën e këshyrte. A nëse thirrën apet këshyrin tjetër në emision, tash pasi ja kanë nisë me thirrë, thash thirrën. Ku e din ti që më thirrin? E di se kur pe unë pe i përcilli kur pe thirrin një musafir tani pja nisin pe hetojnë televizion që ju ka dhezë aty në rem po të thirrin, po me bu me a ka lidhja, a s'ka, rem po të thirrin këtë televizion di, di pe hërzitin, pe bojnë bajat njerin. A e din çka? A e din çka? Çka? Je fort burr idiot je. Fort burr idiot je. Çka më idiot? Dhe ato fort i poshtër. Po ti përcilli rrjetet sociale shkojnë e shtirë një musafir pak lidhjes pa deri mrome aty kur të thirrë dhe dikur e qesin për klikime po hajtë më së mlasë se ke bo nomin një poezi të hamomin në Facebook e ke shkrue, tash po do vganu me të përcjellë ty në televizor, se s'po kam që përcilli, 500 kanala i kam televizor. Ej! Shehni! More të menu si bugli e, unë të këshyri, kam lidhë shashni, pa dhe, kam, hajde në të unë këtu, kam me këshyrë glunë ta. E këmë poshtë familjen. Shpirt, a erdha? Erdha, erdha. Që ke të bo Allah ile? Qa ka me bo shpirt, po fshi, po heki pluna. Kurgjë? Fshi, fshi, era se për tjetër, për tjetër si jeti këto, normal, gruja fshin plohna, si si senësh. Po de, se na femnat për kurgjë tjetër nuk jena për juve, veç me fshi e me hek pluna. Për tjetër sen si jem, a ju burrat ju dohet mu shëtit. Edhe një me, a ki në qytet ti? Po kjo është qytet. A një ama bleve harqe që tash? Jo. Qysh bre jo? Nuk blej harz vetë, shkujna që tash bashkë e blejna bashkë. Valla bre interesant je, a? Qysh bre s'blej unë e harq vetën? Po, zi sa herë ke blej harq vetën te? Të s'blej? Po sa herë ku blej harq vetën gjithë, po, ja kum harru diçka, ja kum marrë gabim, ose më valla ine. Shkujna për e bashkë që tash, pse më vjen në veti problem, vali, me shku ka dy tre. Ja, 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 unë nuk moj me dal, s'moj me ardhë blej harq. Mm -mm, nuk moj me dal. Pse më s'mundesh me dalë ti? Ja, unë e një muj dit, e kam plan mos me dal hiç, mos me pa kërkush. Qysh, do me nejtë n'banesë të mshela sa? Po, vëlla, ja një muj dit e kam plan me nejtë qashtu se ja. Ja, s'po moj me Ke bo naj krim dikun a çka? Jo, shpirt nuk kam bo krim. Mos më thuj që ja ke rrok dikuj kerrin parking këtu. Jo, bre, çfarë të rrok të kerrin parking shpirt. Po, dula dje. Dula dje. O zot, a më tranun njerëzit, më tranun femna, meshkuj, fmi, tu dash me bu foto, hej, më fal, a bën një foto, a bën një telegram, a bën... Qysh telegram, bre? Telegram dhe... Autogram! Autogram, qa është besë s'po di mi thonë? Një autogram, a bden, se që më kun në televizion, a, va, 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 këtë po më... O, ku, ku, në më thash ku do me donë, Që që je bo e famshme ti një herë që ke në televizion? A, me po këtu, me po këtu, të ka, ka, ka. Po të mëgjohen ke? Po, kuj objekte, të më thonë, kuj shike, bravo, kuj shike, e ke koll, far, fol ti ke bu, qfar, wow, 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 e kështu që ja, ja, Qysh, qëtu më ka. Qysh ja bë veti rrafsh. E, po, zoti më zbaj gore. Gom, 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 a beson që as kafe nuk u mujt me pia, një gërqon vi ke dikush, para bëni foto, Abdel mu do ke mu dashke me zor me kishe me. Ja s'dal, një një muj dit nuk dal, se dje rrafshë barabar deri që të hym jam kanë ardha, bëni foto, bëni foto, bëni foto. Me 25 minuta, 30 minuta program, edhe ato program sportiv, si e konë që s'ke bo fondi, ha? Po, vëlla, qa që kështu që e kom bo plan, ja një muj dit mos me dal, se ja ke, ke të më njohë. Nga shpirë që më thamë, unë e di mirë që ti rritë senet. Nuk pi rritë, Unë e të niva që tash mos nima, ku është qash më ke bo fond ti me të... Çka bojnë me ato që japin lajmet tri herë ditën në televizion, që i shohin njerëzit ke qysh dalin aty. E vëlla, për ato unë nuk e di çka bojnë e tek bojnë, veç mu qështu djema kam bo. Ti dhe me thashë me 30 minuta emision, edhe ato emision sportiv. Jo vëlla nuk e di veç mu dje. Të të kallzu për jetën. Mu dje kështu. Ku ku edhe unë aja. Bile bile, a din ça më tha njona. Tha çka isha ardhë, tha me bu muhabet me ty, e ti me më fol për jetën si lloj psikologje, tha shumë fal, po une nuk e kam fakultetin e psikologjisë të krym, kështu që do të me pas, ama s'është tash problem, thash, Abdin, Po i te, mani, a ki paracetamol, a nëse se mani si kyt. Lekit muhabet, shka më në gati, shkojna, dash me marrë harq, mos dash, rre, unë vetë nuk shkoj. Edhe një arsye shumë fort e kam që nuk shkoj vetë. Pse më vëlla? Se sa herë më kam me marrë harq vetë, që të ma ke ngul këndzë, ha, keshe me atë si kam kacë atë, a falqen atë, nuk shkojna bashkë, në të më folin arsye të atë. Se unë me kur farë qëllimi nuk shkaj në market, hiç. Shkaj me ble harq, edhe po më vetëm nuk shkaj. Po veç dush me më prit deri sa të bona, gati se unë e tash e tutje nuk më me dalë. Qa po thu, bre? Qysh moj veç hajt. Me të pritit bësh gati. Po dhe? Hera, por, po më duhet çka, po në gjithë 30 bësh gati, po se po më shërdhem. Ani, okej, pra, pritëm. Hajt pritëm, pra. Qa ki më po gati në market, po shkojna bre në uja kojsh. Shpirt, hajde se unë gati jam. Lul. Shkoj, marë se unë jam. Qa je bo, more kështu, si ata migrant në kufi me Hungari? Shu, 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 shu. Edhe atje në market kur shkujna, mos gabo me më thirre me emën e me kështu se edhe zonin po ma njohin. Veç me dur, aq kjo, aq kjo, aq kjo, se dje aty tu ardhë ja bëj kenjoni, ka dalë veç pak, se që zonë e pe një dikun. E kështu që edhe zonin po ma njohin, e hiç s'po du me m'njoft qështu u vesha. S'po du hiç ma Qështu po do marrë market ti me mu? Po, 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 se hiç mos me m'njoft. Apo, apo m'njohin, apo m'njeh ti mu? Po unë më nësë kështë të dy, të e trend. E, po fantazi, ka ka bro. Kur të së mjafë... Po qysh tash as me, as me, me, edhe zoni po ta njohin. Edhe zoni. Qaq? Edhe zoni. Kështu që Abdin, hiq, kur që ato që të është me marrë vetë që qështu. Ej, shko more veshu si njeri, shko veshu si njeri se pasha zotin që të s'marrë marke. O, bre, s'po du mu vesh, që shto se s'po du më njoft. Qyr më nxu maskova, i qyr të s'di që të syza E unë du me të morë që shto me veti me shku në market me morë haqë. Po t'ja the pa Me thonë, hau kush don maskia me një siris. Jo, bre, çfarë sirie. Hajde, hajde, çu. Jo, pasha zotin që të serdhe, që shto ma pora shkaj vetë. Vetë shkaj e marrë që shto s'po vjen. Ja, me të marrë. Ani Vjetë çu, se kam. po shko vetë, ha, qyre, atë ta lash listën. Ku e la listën? Të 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 kuzhina, se thash, ka del të marrë. A, që kja? Hajde, qyre, qajo, Ha? qajo, qajo, hajde. Hec, tash, hec. I që më, i që më e banë në veshu si njeri me ku, ku. Po mi ja bona. Kështu dohet. Ishti i burrat me shku më këtë vet. Mm. Hy, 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 ma zjo, ka, kam vjen zet. Sa mirë. Ma shyqyr i kryva krejt. Veç edhe kësaj do pak unë me. Po, no. Qilca, si qilca. Qa për man ka tret, njëjtë as njëni me nëzja qilova me qilë derën. Qa ki bre, qa po Qa ki? vjen të bërtit? Gjysë orë di për qilë derën, një qilë man derën, zë që të tjerë për nëgjajshëm me të, a me Hajde, hajde, ec, mos, mos. Si budal, po jes derë, si unë me me inë banis truj për ndër këtë Ama vete. more, horqen. Ti dhe more, për çka keshën e? Ama more, Qe? Ani hajde tash mos u, mos u trana. Mos u trana. Si vjen, si me zhurma bre vjen. E, të bëmë se më shërdha. Oh, Unë s'ka baja atje, kjo bili, bili, bili. shampon, flokëve. Shë ka jo bën analizat tash kjo horsit. E, vira, vat. Qyq. Sprej për trup. Mask për flok. Qyq, palluma, një palluma. Shampon të burrave. Krem për plazh. Vaj plazhi. O, zot, ky s'është normal, o shpirt. Qa bo? Qa ke bo, more, qa ke marrë? Qy, qa ke bo, qa ke marrë? Qa tu që mi ke shkru në letër i ke marrë? Të dhënë letër, more? Qa të letër që ma dhe? Rezistën. Bema, bema, hajde këtu, bema, ti këqyri letrën që ta kom dhonën, e? Ama qa të letër që ta kom dhonë? Ka dole se s'di ku e lash. Ama. Jere, s'është. Ne, këtë që me pa të shku dy. Një, kjo është i këmë Kjo është pallum. Qa po të vynë me majtë atë pallum atë? Për hunë, po më vynë që po më shkojnë hunë. Bime, bime se më tranove, bime, sa kjo? Kjo është letër e Bajramit madh. Kjo është e Bajramit vogël. Kjo është e ditëlindjes tem. Ku për i dëmën e ti? Kjo është e detit, hajde tjetër. Sa është janë, po asnjë nuk janë. Qa tu, qa ti kam dhënë? Po e lash ato me që ma dhe pare. A që kjo? Që kjo është? Po që ta hash nuk konë që ta ti djallë? Që ishë nuk ka? Unë me qitar me e orësin. Kjo është i na kun Antali, o zot, o Allah. Po kjo është lista kur i na kun Antali, që ta kum thonë me i ble kremat e vajat e sanet për dete. Nuk është që kjo. E pse ti kur ti mi lojsh ti është nuk i nxjerr letrat Po për pse xhepa. more ti pimon që s'ta përdhon në për xhepa, unë atë kom thonë si të mash orë që nërë qëtu e letrën gjuje, qa Po, po, se ole qa si budallën, ti ti që në gjuj për Po duhet more mi majt me vete, gjithë të letra, gjithë të, që je kon ma ke marrë harqin gabim, që kjo është letra që ta kom shkru harqin e sodit, e ti e shku i ke marrë këtu, kape shko kthej, kape një ka një shko Ka kthej. dole më si thesë s'mi kthejnë, ka dole, e, më si gjuj. Kape, Po dhe s'mi kthejnë, baba fia. Qysh ti kthej? Shko thuj asoj çikës aty në koc, jam habit, hajde të fola të boni gruaja jam se më gjeha jo mue. Thuj Po, gruaja jam ka bo të Ty fola, tash, hajde. ty tash në gjuhin kejtë, në gjashme ti. Normal që në gjuhë. S'bën hiç pa i bë të fola, me thonë, ajo, se dhe me kone budallë, unë s'po di. I tham kum gabu, e kum pos një listë tjetër, ama atë listën, ama se tani thet, ama t'ja dëshmoj. Thuj se unë jam budall, e kum marrë thuj listën që E, ka she. pas të shku në Antali, e ja ta kum dhonë thuj, me qitë listë i kum marrë harqin e detit, po i çudi që s'ka thonë ajo qa po të vyrë ta harq, pse henëm Nuk dimën na. intereson asaj na kep me ble, blej. Ata këtë me shit e kanë mallin, pse më mbet ajo, pse këtu, pse atë? Të më shta fi ble ndim të bëhet gati për verës. A për që jam budall, s'kam nevojë mi kallzu e vrena, jam me herë, si të mishe dy letra, e çfarë ploshari ka ka. Vet ajo është, se po tash masi e hunga forin, edhe nuk po vjen ti me mu, po po mbosh si kallukon aty, unë e mire kiti emra, unë qështu ka 20 herë. Hajde, hajde. S'ki faj të valloj, unë e kam faj. He, o shpirt, Qa pa do edhe tash? diçka pret një minut. Merr ma një picë ka të vesh. Me çka? Me përshut. Që që me përshut? Po dhe me përshut merr ma Me çka me marrë, s'kam pare, këtë pare të erzit ashtë. Ka pe kthej harqin, mos i merr krejt senet se këtu bujnë ma shtrejt se që ato që ti kum shkru në ty në listë. Cilën mos me marrë, tash që me ta marrë picën, Ja, cilën ja. me ta mrru me picë, cilën? Nga nga, këtu asnjë nuk më duhen mu krejt kthej, po atje listën që ta kum shkru të sodit nuk bujnë sa që tu, bujnë ma pak se që tu që i ke ble, edhe kështu që atë kompenzon pa E blema. ato që të jesin me ta marrë një picë. Po, E si su jesin? Po mos merr nej sen diçka naj naj. A diçka mos ma kompliko, bol më ka kompliku vet, ka pe thej dy vo han buk si njëri, më zëm picë ti po han. A dritë ty po. Që pranove, pranove. Pi, qa i shku te. Kejtëm të të një, hala s'jem shkure. Ani, ani, haj, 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 se pranove. Gabim, gabim. Hajde, erdha. Ja, alo, atje jam. Sërësh edhe pak? A pak nejta? Po i qata po thëm? A kem pazar tjerëve? Ke është valla, Qa bone për kem? kur gjë heq? Se? Shushit, Qysh bre nuk u shet? që ashtu se blejti kërkush. Allah ile qfar burri je që nuk mundesh një kerë me vëlla me shit. Se qysh po do ka me konë një burë për me shit një kerë, se të vënë. A qysh bre se kontin që edhe një kerë me shit, ty me marrë të shoh. Edhe mu po më vjen marrë, po s'po më që katër dile pe qes s'po shitet. Që kam i bo tash e? Me hongër s'po lyp. E lash parking sa ty ditën e mirë. Ja, ja, i me hongër nuk po lyp, po, do të me u munu me shit, me dit me shit. Po u munova më në prej me nxesit jem se ty i mrami me ta. E, në këse farë, në internet e ke qitë? Kanë më ke qitë në internet? Kerën dhe me bo shpallin në internet. Qysh me qitë shpallin në internet? Qysh që ashtu krejt dy jaja i qesin kerret në shpallin internet që po dojnë mi shit. Tash u bo kejt, senet janë bo elektronike, teknologji, veç përmes internetit. E valla unë ashtu s'di. Unë e di që është tregu i kerreve, shkon në qet kerrën aty dhe mundohesh me shit. Ajo po se po, ajo s'bohet llaf që është. E qa po thotë në internet, Është qysh? edhe në internet që shitën kerret përmes internetit. Allah ila nuk e ke dita. Qysh me kartelat a jemi t'i qit aj pare të timja? Jo, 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 E jo. qysh? A kena i fotot të kerrit? Qa mi që të përmes? E kam një WhatsAppit? fotot, atë gëlldyshin që këna pas. Audi. A fotot këtina, qitina, stash? Fotot kerrit të ri që po do me shita, a e ki? Mo duhet me konë një, a bëm mrena kështu që e kom qitë? Ja, është more që ai të thonë ti ai. Oh, Qysh be jashtë, po jashtë. More reklam du të mi bo kerrit? Fotot kerrit a ki? Mos u bë nervoz. Shma lu trullon. Po jashtë e kom bo fotën kërë më konë jashtë atje, po mrena në kerr e kom bo. Që ta është e këshyrë, bez di. Zotë më lujtje. A, kështu më duk tabelat, a? Për jashtë me qitë, kështu. Ja, s'puhat mi u duk. Që mos ma i gore tash, unë pa vete, vlla, se unë s'di me internet, e di që s'di. A e ke qitë kerrin foto me herë që shto kra, kra, Qysh se kra, kom- kra. Qysh se kom qitë më foto. E qa të foto qome? Ka dole dhe më së nëzej, ku me ti qu? Qore vdo pa unë zeme ty në WhatsApp qome. Ka, ka, ta lumë trunin ky, a. Fort brebali e. A, ne, jo, jo, ti, ti, je digitron, ti, din senët kejt. Që? A bën që ajo? A mirë. Oh, mirë, a, ka, a ki tjera? Edhe një e kam. Tash është kështu për onash. Edhe që ato dërgoma. S'pi du kem fellën e të mirë, bre. Po tjetër s'kam, që të qato, hajtë që më e ngështë. Hajtë s'ka lidhje. Emrin, se këto është një faqe, do të të mi shu dhona tash. E, e, ku, ku në më jacu tani ato? Në Google me qitë o baski. E shohin tani? Aha. E shohin njerëzit. Kush të shkruan kerre, me blej kerre, shes blej kerre, ja qatë kerrin. Shkruj emrin, hajtë. Shë jemi? Una? Edhe vitin e lindjes do të me qitë këto. 1975. Edhe numrin e këpucave. Unë nuk jam ka shit në unë po kerri, oj ti. Mos vaj gore. Që ti donat e kerrit aty që intereson kujna sa vjet i kam unë. Edhe çorapa çfarë i madh? A me pamuk a pa pamuk? po bëj gore me baski. Ë, Audi që tresh, ë Quattro. Që quattro? Që tre quattro. A, që tre quattro, a? Quattro. Me që, quattro. Dy të ja. Po. Ë, do me thonë, Lagja Eliza, Fushë Kosovë, Eliza C3, Ë, numër 42, ë, tabela Oj, ti ti kallëzo për kerr e lemër e lozën që se se kanë O, ndonjë. ku vetin ku o kerre? Do të me ditë njerëzit ku o kerre? Pa i kerri aty së lidhur, nëse e rroj venin, shkaj të tërkon. O, mëre, peqe se numër telefoni. E tash unë mos mi gro kerrit atë. Po jo, mëre të kërë të gra, po njerëzit tirin telefon. Kush është për shesh pallën? Është interesant, është i interesun për kertonin, merr tirin telefon edhe të vetë, ku je zotri filon bene? Hajde unë jam që të lagja jote, po du me arë me këqyr kerrin. Ore, tham jam në autostradë. A, Himit një të po të Lipjanit. pri, po të pres, kur vjen, filan dite, filan ore, filan date. Aha, që tash pe kuptoj ai po, do të thonë ami kallzu komunës më ardhë me kqyr kerrin, apo. Po normal, e Po çashtu kallzoj, mos e- Adresën o bas. Ti janë ishe gënjeshe këtë bllokat, bllokat, Ka, kam luvem. thu ti po shet banesë. 049 87 54 2. Okej. Hajde të këqyrëm apo na prana në shpalljen. Mm. Qa është e me marrëveshje, qa marrëveshje? Çmimi me marrëveshje. Që qysh po më, pse mos ja qitë çmimin atë? Po s'pja që se tani ki thënë, u ka ka shtrejt, u ka ka lirë, u ka ka kështu. Kështu ma mirë çmimi me marrëveshje kur vjen mirë një vesh këto, i ka zënë live, pse me pa ke dyja ja Kush po të garantoj ty si merren vesh na me marrëveshje? Nashta s'me erdha vesh me ta, nëse më pëlqen çmimi i tina. Po qenë mu qa shret më rrë vllanë, kërkush po të Shkruja atë nëse s'ka marrëveshje, kerri është pa marrëveshje. Nuk shitet, ashtu, o bal, o bal. Ka të nori një herë në plase. Ajo me marrëveshje shkrua që në qysht mirë mi vesh. Nuk marrë shumë vesh, mirë vesh, mësë marrë vesh, s'merresh vesh edhe u kry muhabeti. Po more nashta e qysh do më marrë vesh, mu s'më konvenon. Hajt, le, Rregull te jem, bin. rregull jem. Hajt. Hajde, post. Ish. Post, inshallah Ky po pranon. përreth më dhome. A, model me kera, tjetë ta kishe dikon, bisedon me njerëz, doshin e blej e blejnë, qa ke ke në internet, po familjen për shes mollin në internet. E që edhe dy thos kem, ka të që i kena në shta i shesim, që ti që atë i kena edhe dy thos kem. Po çka dush, më është me shit Pa ne bashkan gjithja të E, kena. na, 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 të kallëzoj. A po të kujtohet që vetë që për ato shtrata, jo shtrata, më falë, ato ulëse që i kena pas në balkon, Ha, që vetë që ku janë, ha, e që the që ku shkun, ka shpejt e ka qyshanik nej, përmes internetit i kum shit. E që i kum qitë që të pas, tak, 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 ja kum dhënë adresën, numrin e hymjes, bam, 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 ka të telefon, zojë, najtë interesume për që to, e, pse unë me, Ulse. pse unë se pas në bam, ditë për bam, bam, që bam, sen, bam, edhe janë ardhi kanë marrë, i kanë ngarku, që e parë zojë, ditën e mirë, u e pafshë. pse mu më ke thonë jo kum folë dave, Po ti be pritesha më ta spjegu, baski se jem ka për guta dhe të korom kevi. sa pare ke shit, 140 euro. që ti paret? Ho, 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 jenë harru atë pare, o baski. Dhe më shumë rraj për që të ere. Po, t'ja peshone për kerë, po të kallëzoj që shkon sistemi, që shkon puna, rrafshe barabart njerëz janë nisën me m'dalë. Të kallëzoj që s'merr vesh në teknologji, o baski. Po e Qa unë të pa kam thamë që faj? s'marr vesh, po ti ti jetu ma përzi. Po. Ti merr vesh, ti shkruaj, hajt. Po, unë dhe po S'm lau. shkruj, Po, i pute. Se po shkoj pak Ku atje. po shkon? Me najt kacol, ku shkoj gjithë. Hajt, Allah i të qaj me njajtë. Ku zemrën më hangër. Katër. E. A. Yes! E kryva shqër. Shë, një numër i pa njoftë shumë. Hajde për hajë. Garant për kerra dikush. Alo? Përshëndetje. Po, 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 na jemi, po. Po, po, Audi Q3, po, e jona. Po, vëlla me shit e kena, po. Vallajën viti i prodhimit është 2015, do me thonë, i ka fellnet, i ka airbagat, e ka klimën, i ka ato pullat në volan, është 205, është me naftë, po, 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 naftë, dizel, do me thonë, e ka navigacionin, i ka gjitha, është lëkur brenda, do me thonë, krejt lëkur është, po, edhe fellnet i ka po tipi 3, ma 3 të Audis i ka fellnet, me njaqin e ka, po automatik është, automatik, po, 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 me 7 shpejtësi, po, po me 7 shpejtësi është. Po, edhe gumat i ka edhe të verës i kem, do me thonë edhe dimre, dy parë gumat i ka, brisaqat i Po, ka le, bre, tri, le, po ku dhe mërë ti për edhe, po, po, fshisat i ka vla tri, ja vetë sa ja këna në gjithën, po, Po, le, po, mërë, po, është, po, ngjyrë metalike, është, që nuk i rrinë shiu, po, si rrinë shiu. Po, po edhe qelsat i kena, qelsat, dy qelsa i kena, po. Po, gjitha i ka, gjitha i ka. Po, ama bre, se s'dim bre ti po, për kere, po, ama, ama, bema, po, bema, po. bema. Alla mirë dita. Më më falë se kesh pak në zonë u lajmëru gruja, burë se ke lidhje me kere, s'ka në ashta ta kaljo kryt pak. Po, po, na e këna qitë peshesën, lo. Ty be jo, kere këtë rregull për kush dhe s'pe jeku veç po vytë në pare, kom bletë atë katën që atje gjithë asi lirë, se jo ty be se kësha shit kërë. Është pak çmimi nalt, po vallahi ja vlen. Kerri është i mirë. Katër guma dimnit, diesel 2.0. Po, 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 që ajo adresë është, në dish që vjen me pos, nuk shkoj kërka, nestra vjen e këqyrë, pra. Po. Okej, nashta merrëm vesh diqysh. Po, e ta bëjnë një lëshim, në normal, Me marrëveshje, për që ata e kom Po aty, që ata e ka shkru gruja se në thejsha atin çka ke, çka ke shkru marrëveshje, këtë këtë do të më bo me marrëveshje, normal tash pa u marrë vesh, na s'mundë më marrë vesh. Nuk mundë me shit faktikisht. Pa kallëzën e nesta çmimin, ti kallëzën tonën se ki njetë e dyqysh merrëm vesh. Nuk jam për me këqit punë, po ani, okej. Jo, se kom po, se asë treg, asë kërkon vëlla hera e forë që tash bile gruja tha pe qesëm shpallje, masi ka puna që ashtë. Se jo, jo me çfarë. Jo, si jam tregtori, jo me çfarë tregtori, ki, që që. Kerri jam është të vëlla, unë atë kerrin tem jam ka shes. Veç gruja e ka vëzit, bile në emën të gru, se mos të mërzi. E, po, ta përkthen. Edhe ta qetë mi vetë, a ja qetë mi vetë. E, hajde, hajde njës, ta që ashtu brojë, që jo kismet e merë. Hajde. Hajde, shi, që ky numër, po jo një është. I jam, jo i gruz, vëllaj tjetër, tjetër numër ka gruja. Po, numër e jep janë, e tani, qa është? Po jam e që ky. Po dhe je u të jote. Po, që të thërë lirë është, edhe e kësyrë njës, ta, nashta merën vesh, vjen. Hajde, të Qa po lajmërosh bro vëlla në telefon teme, pse lajmërosh ti? Ane langa, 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 thu ti merresh vesh në sen kere. Qa ki, more, po unë ma shumë sen i kallzova unë se ti, që qa kallzove, kur që s'kallzove, katër gumat verës dimrit, edhe një E ti qa i kallzove? Unë krejt sen e qa i ka kerri kallzova. Krejt i kallzova. Me klime, me navigacione, me radio, me CD, me USB, me fshisa tash i ka të reja, Fellet i ka të reja, tipi triku i ka diamat parat, vëllonin e ko me susta, 205. E pse s'me merr gruja në time që në treg kjera më shit, ma si pidi që të sene, po po më len mu që unë s'kam lidhje. Po, unë që ku ke pa be femën të të shit kjerre? Jo, unë ku po femën edhe ka vozit autobus. More me vozit autobus është krejt në rregull, ama me shit kerr, dyqysh në treg të kerreve. Hajtë se ja bëjnë një sa dyqysh në stanin. Duhet more me ditë me fol me livduje ti si cunga të me nej. Me rënë të pëlqesh mirë, mos pëlqesh hajt ditën e mirë. Qysh me livdu? Me livdu kerrin duhet, me livdu mallin tonë. Edhe që si e tregtar, more duhet me ditë me konë tregtar. Mron men, U, qy, mu kujtu, pe thirri Nazimin. A dy sa kerrin e ka shita e ka bleja, që aty blen, që aty shet, që ka bën? Qysh, qysh, që tha, ma si të nënë, që tha me livdu, aj fort e livdana. Jo Nazim, jo tregtar, more aj, aj, këme E, thirri, e thirri Nazimin, edhe nesa kur vjen, aj dhe del të thonë që kë, a din piktina e kom ble, kë në kerri më mirë, se... Se ty betin, del më mirë vesh, se qatë të tjetë. Unë i thëmë që një jove, kam në fty për marrë vesh, as di që a kom të që kë që e ka pru pi. Po. Pi Norvegjia, pi kujto. Po, Norvegjia. Dhe se a e din Nazimi që ai thë. Mhm. Ja, Nazimi e shet e kryp. Edhe nesër për shesëm kerrin. Ka, pa shpati, shpat. Oh, Dhe si e bo pak pa mre. Ama qatë laptop se i do punë, ama, ama qatë laptop se i kam 100 punë, ama. Dhe ty më në kom po, kak në kom të ulë në ta. Oh. Okej. Ulesh të se të shi ardhë, po, jo, oh, ku, ku ma thej laptopi? Po ka dalë që habita, që s'kan komplet me astak. Ty që shi ardhë prej banjës, atje unë e thash e more krejt sallonin me vete. Thash, telefon temin, thash për kerret e s'den, e bëm bërllak, po e... Që me s'di, unë për se me Nazimin, kena me të shit kësmet. Po de. Hej, hajde se shkova se kom një që punë. Që? Pas kja mi pa që të dikon do qelsa bre? Për qelsa bre? Qelsa të hymjes derës. Që të dikon i lash, po s'di, ka i lash. Qa po të vynë qelsat? Po po shkoj bre ditën e fisja, po pi kafe. E s'di ku i lash qelsa. E, me qelsat tonë, po ja qel derën të nefisës, a çka? More qelsat e derës tonë, me hije me thonë derë tonë, qaj të thonë, paski? Po unë në shpi jam, qa po të vynë qelsat? A s'me dalë dikon a? Jo. Aha, okej, ani, pra, hajt. Hajt, okej. Hajt, hajt. Qelsat tonë, të kom ja qel derën e fisës me qelsat tonë. Je. Shyqyr more zot që dul kryt për rreth ma bone ngala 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 si me shalice prisht. Ku, ku ekspert për kerre dul kjo? Të merri. Të thirrë edhe Nazimin t'i kallzoj qa o puna vlla. Pa qele o Nazim, qele se s'pa të ha. Alla! Qa bone? Vallaj që është. Me ta fik kallë vetën të shpijës. Banes, banes, pa de. E, a i, që je të bo? A prita më ardhë veç nja 5 minuta, kam e të thonë diçka me kam një farë punë, që ashtu, shumë je kam duhesh. Hajtë, jaro, një jam. Hajtë, kur të vish të kallëzoj që puna, bre? S'po du me folë telefon, vëlla, ja, për i përgjoj, një ditë, më loj, nëse tajniri ranën e vetë s'penxhe. Hajtë, kur të vish të kallëzoj. Hajtë, që të në shpit, në banes, banes, jam, hajde. Hajde. E vëlla, kjo është ekspert, pa shet kerrin sa ura marrë dhe të që veç naftë që po argjitën e për trezje ballë. Po të shkoj të kqyre që o bo me thonë se aj nuk kom thirrë mu pa hajë kur. Veç kur t'i kom shtu atë të thimë. Po është është e himja të është. Shtu më lopë. Ma të inshallah bile dhe jam që. Që të më mund që le të është, se derë të të tua se më një. Po një. Ja një, hajde fill, të që le. E, kë kërë Hajde mare. U lodhe. Që puna? Që të shushie, a mujte? Pa, pa i të maj? Jep, jep. E ka fëmijë. Mirë se vjen. Uh, a mujte? A të vëllë type. A je mirë? Mirë, mirë. Se po bëna, se po vyna? Sa në type, që të me se trakti si gjithë. Nazim, hajni mirë që shëne, këtë familjen vetë, baski jau lodhe që shëne se u kthejve e pash këto të ardhë kënina, e tani thash hajt, të takoj disa që këto. Ku e pe bre? E pash prej balkonit, që ke shupi kafe, edhe e thash hajt se të vite këqyre dhone qa po thoni, o veç pak më falni, o zot shumë i kom marrë frymë se kom nga, tepër kom nga. Hajni mirë që shëne, Mirë, mirë. të shpia që janë, Mirë, krejt. vet, Mirë, po kaloj. Qysh po kalon me kerra apo moj Mirë, mirë. E mirë shumë, se më kallzoi Baskia që Abdin, unë e di edhe vet, Abdin që ti merresh me tregti t'kerrëve, e na Abdin Audin, e kena të dosh me shit. E ky Baskia që 5 herë ka qitë me shit, Katër nuk- herë. na. Katër herë. nejse, 4 E, herë. pe, e pesta tash kur vjen ai me kqyr është. Hë, që, e, që 5 herë e ka qitë në pazar, s'ja blin, kush po s'ja blin, se s'den kë, s'den. E ti po Nazim, a po do me ta shpjegu në kështu në pika të shkurta, vëlla, se këtë kështu vlënë. Këtë mushet menja është unzën në reshav. E ja ka lëshu të resh, tani adi vlën. A, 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 a. Jo, Merr me frymë, që qëtë erdha sa. tani, erdha tani thash Adin, qa do që nuk den që harron Abdin të nesër, kur t'jen ai djali, se mu pa ma merr menja për çatë e ke thirr. Po për sa ta kom thirrë, po ti paramenon, alo si kom kallëzu çka o puna. E, Veç që unë zhdiri që të ti, hinë e vlla thu ti pronën këfori. Pazi po vallë, goj. Hey, Jo, me ne u thash mos e ftim Mitrovicës, ba ba ba. ju, ju, ju kesh të pi kafe. Ani, hajt kallëzoj, pra po të ngoj, hajt. A e kryve ti? Po e kryva. E, super. Audin, që të reshin jam të mënu me shit. Po. Që katër diell e dalë tre të kerre, Pesë me të nesër, më. Azim, në. Thira burse që katër diell e jam ka qes që të reshin me shit. Pesë. Au, Qa Me nesërmen që vjen ai dojë. Pes bre, që pes, pe lom me të sojna, që pes here pe qes, pes di edhe me qit, me shit, që të rishën se kjo edhe me të hup, Audin, që e kam. Po. Po nuk po muj me shit o burr, as po di me fol, a qa o puna Jo, zdi vlla. s'ki çka mos me di, s'po dhe me fol, se me kanë me ditë me fol, ti kështë shi. A është kerri yt? A i kësaj? Kerri është i jemi Nazim për në emën të kësajna. Në më temin, është, po ma mirë po di unë se po din kjo. Po kjo më thirri me fol. A po më le me fol me një Okej, S'po di okej, me cilën mu koncentru, se ti po përzin tjetër ma bet, ky pa du më kallzu qysh është, tash unë s'po di me cilën me ngu. Ja, hajt, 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 hajt. Nazim, unë të thirra kështu. Ma herët më thirri një unë në telefon se kjo qiti në internet, shpolli diku ku e gjetë s'di. E me një herë thirri njëri, tha vi nesra me këqyrë. Unë jam katut në vaj, kur vjen nesra unë s'di mi kallzu për kerr, thjesht nuk di mi alivdu edhe jetë pa shit apet. A mund është nesra në qatë kohën kur të vjen ai, me këqyrë qatë kerr me ardhë me ma livdu kerr, veç ki me livdu a vurë dhe t'ja shesën. Po këta punë unë për të të kryj, s'është problem. o, Po unë që ata thirra, unë e di që ti je specialist për si farë. Unë i bëj këtë punë veç të unë është pak më ndrysh. Qysh o më ndrysh, Nazim? Po tash ti ai me ardhë ta merr këtë lirë. E unë për me hyp çmimin tënd, ti dush më kallzu sa ki çmimin, sa po do me shit. Po, Tani unë ja qes një çmim tjetër, në qatë çmimin që e blen ai kerri, 5% janë të mijat. kur të mija pa i parat, Po, 5% ty. po. Po hajtë në zem se vi edhe unë të njëmoj qatë me livdue, se dhe unë këmë arë, dhe unë të njëmoj qatë harreshti, i thëmone e abden. Ani, ma si përzihet edhe kjo, pra se edhe kjo këgja për ja rrë kështë, 3% ty, 2% kësajna, a bën? Jo, pe bojnë ai më ndrysh. Unë s'fitoj hiç. Dy e gjysë ti, dy e gjysë kjo, unë s'po bëj hiç. Shit në jo. E, mos u përzire me me njërën për që ata Po unë thira more njërin. veç tash atë më jam i mu qatë harron kënaj fermë, naj gumë, naj shmigovast mirë, naj drita, atë të mjeglës e qëtu, atë Falë rastësisht me harru, ti unë tani i kallzoj. Unë për çdo ditë mirë me qet punë. Po unë e pe di, unë e pe di, ama atë rastësisht, atë po supozoj me harru, ti unë e tani marr. Nazim, Fal. a po vjen nesër në qatë kohë kur të thirrën e si të thet ai po vit thirri, vjen edhe të shesëm qatë kerr 5% s'është problem, 5% t'i jepi. A mund është me ardhë mu? Vëlla më bëll shumë po më duket 5%, a e di sa e 5% o ti, ej, 5%! Shumë, o. Se pas ka një me shit kerrin tani. Kanë shko që të ne kanë i sakë që atje Po, mos more, bluj. mos ma, Hajt, e, se jetën ma shkurtove. Po shumë, more, për Ai ndrojna vetë, apo del ti këtu fol me të, unë po shkoj në kuzhinë po marr soka. Jo, që unë soka ti bi, nuk ka problem. Ama, po. Ha, që pi që, që. Baski. Unë i kam 100.000 punë tjera. Po unë e di që je në zonë, je i angazhu me se që ata të thirra, tash të kallzoj këtë që puna se në telefon s'dish as qa me thonë, për sa ata të thirra burr, ma kryma që të mirë janë unë jam, edhe unë qa të kish nevojë të nimoj, bre, kur kish nevojë diçka unë të nimoj. Po, kjo puna o biznes. Nuk o më të nimu. Nimon një e nësën të shpia që dionën. Që ka një Coca-Cola, Dhe ku dhe mirë. biznes 5%, apo thu? Po, ama me ty duhna me fol kështu, se unë normal i bëj me kontratë. E bëj në kontratën, ma veshë, ma veshë, në shumë, ti në shumë. O, vëlla, çfarë kontrate mos më zgat mua bet, që aty na jep ai paret, që aty ti e llogaritëm me Digitron sa janë 5% edhe ti dho paret. Edhe nuk ngjas, nuk më ngje, ndash çashtu. Qa ki me bo kontratë, o vëlla, këtë për një shitje të një kerrit? Qështu po ma bojnë tonë tani, po duhet me ngojt për poret mi jone. Po hajt, hajt, na zem se si e si na S'ki, kishit s'ki, aeroplan. pas të as po ngje mua. Kemi na dushi. Unë po të ngjo ty. Po në, unë po të thom, po bojna ma veshën goerisht, veç mos të ke probleme ma sa. Po jo, për çfarë masane që aty për që aty që e shesëm nesër, nesër, në veç, veç kam e prit ditë ditë i graj kerrit, tak, tak, kam i t'i dhonë tuat. Se ku e në unë, po zëm, të unë ty s'po ta shes kerrin me bo kontrat me ty në zëm, qa ke farë punë vllone, në mes po marrë rrugë veç. Te e përbrek një bo me çdo farë letrash, sa kuza me ble ama nere të në terit, a guxon ti më hungër sa kuza, s'guxon, mos ja koni në unën, Po pa dështoj njerëz baski, hajt se zatë edhe mas një Mos e më llogarit, mëre mu me ata. Mos e më llogarit mu me ata mashtrus të vllo. Unë Jo, As jam tregtar, as- po të kallzoj drejt e kom gjetë në tokë, lirë në katon, fol për shesën e mu. Pse më ka përsye, pse mos më marr me tokë s'hup, shkoj krejt të blej, 2 hektar du me ble, çfarë po më vyn kerri? Po ti kallzo bu çfarë zore ki. Po të kallzova burr, po ti. Vallai, po më hupi edhe kjo se po tani jetë më vetë, se ti vetë sa ke ble kerre. Se një sa blen kerre aty në film me shit, mund të Po ça, jo për burrën se kam asë është i keq kerri është shumë i mirë, veç po më vynë paret. Mos të mik sa i që rast. Tani që do mi marrë 2 hektar po t'i do vëlla merri krejt as pidoj as ti pjesë, krejt ta të thurë në ki. Që të e puna burr. Nëse pas e kësi zori, nuk është problem, e krymë nesër. Po çfarë të bre, e kom ditë veç më nesër para ditë tha. Jo, para ditë tha. Këtë s'është problem veç mi bën mi bën një letër të kerrit çka po po krejt krejt hazër i ki krejt. Hazër janë krejt fasikul. A ki ti hoxha ti? Jo, kjo i kosë na mensojnë. Po, na mensojnë, se unë unë ti nënshkruaj me krejt. Unë veç e voziti. Okej. Krejt letrat kerrit çka ka me bën gati. Krejt çka ka krejt gati. Edhe atë letrat e çukullov atë kom si kum gju atë krejt bën ja, krejt tub në vend. Jo, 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 jo. Bërlloga atina. Pa po thu letrat e kerrit o vëlla, letrat e letrat kerrit, serviset, çka ka krejt kerrit, personalet kerrit po, që janë. Po unë nuk po them kot me ardhë dhe unë se kjo është Ai me detaj. Po ra vesh sa ka letrat kerrit tani, janë do letra. Jo, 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 letrat e kerrit, pi fabrikës a pi servisit a çdo send që është. Ah, të librën kur e kom ble si ma kallzoj kaj. Krejt krejt ato. Guma da i ka një parë a dy parë. Jo, alla një parë i ka. Nëse të vesh të dim. Ajo në verë sa dimnit. Dimnit. Dimnit, okej. E kanë shenjën e fluskës burës aty. Ajo në dimnit aty. Po, po, dimnit. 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 17 që janë. E, a, a, ju ma vetën e kry, do me thonë, po, por desh për nesër. Po, po, nesër. Ani, hajtë se mu kam i kafja në gjysë, e shkojt e pidhe qa gjysë në ftohët. Hej, Nazim, fola, kaloni mirë, shihëm nesër. S'ma i tha pak se deshtë me vetëm për motor të kerrit, a dhe nesër? Ja, Allah, për motorën e s'marr vesh. Ja, për motor s'marr vesh që ku kë, se po shkoj pe pi qa gjysë kafe, se tani të qysh më jetë zhej. Fola te shpia, kaloni mirë. Hajde. Okej. Okay, Nëse rastisht ai e merr kerrin për shembull, që që kur kthehet tash, që kur kthehet. Nëse s'mundëm me ja shit atina kerrin për shembull, a a mundëm me ja shkaj. Tash mos po kthehet, aty se kjo më sit nim diçka, a më më të kqyr çfarë po bëhet aty. Kështu që që si e martuna burr. Lakmi po të marrë, dhe mos e marta kur mos e marta. Jo, jo. Kur hiç, kur, kur, kur. Që sa, i jetën ma shkurtoj më, unë tash u du pi pas 27 vjet, jo 50 vëlla. Kjo më ka plak para vogël. Se kom di që që ka është në zorë. Për një kerr, po para menu me nisë me shit banesën ose në shtëpi aty katëna. Në mal qet kjo. Edhe kerri është 2.0. 2.0, po. Sa për e sigur? O vlla, nesër dalëm na më herët e këqyr kerrin, mos më vetë mu se muna me ja fut këtë në sens s'o s'marr vesh, o vlla. Pse se vetë vlla që të ke? Kjo i di krejt. E këqyr nesër kerrin vetë dhe livdaja një të shesëm kerrin, që kaq. Bje, që bje. Se po të pëtu e petë. Me njerë qafsh. Që tash vjen ai, ti mos gabo me fol, veç unë e foli. Unë veç unë me përshëndet. Ti mu përshëndet, po me fol kur gjon hiç. Zonin mos ta më. Oh. Mos zoti kështu lëvda jam mirë, të shesëm. Hajde mos ta më. Veç ti ka pak. Mund qelësat ja, mund qelësat. A me qelësat mund? Ti zonë mos të nëjë. Okej. Unë veç i tham, për këtine e kum ble, unë se një jove kum ble, kë, këtë kallëzën se kë e nxek herën në zdive dhe s'mirë në vesh. More, hiq edhe ato mos ja thoj unë i tham krejt kryet puna. A jena të kjo? Përshëndetje. Përshëndetje, o do të jesh i mirë. O, mirë dita. Paula, jeni mirë. E po është në postim një kerr që e keni qitë me shit. A ti ti Roma? Po, unë. E, që, që kjo kerri, ama unë s'mirë në vesh në kerri që të kallëzën kë, piktina e kom ble, kë e din këtë qysh është kerri. Kerri janë që tresh, po. i 2015-ës, që ashtu qysh të kanë kallëzu, ama kerri ka shumë sena ekstra. Po. Ka me klim, klimatronik, jo klim normale si si çdo kerr. Po. I ka senzorët e parkingit. Është me kamera. Po. Është DSG S-Line. Po. Ata qelë ma motorin. Tash qelë për i ri, po ka kerri. Mund është me bon edhe këtu e pse, e ka këtu e bën me gisht me qelë. Qelësin, Po. veç e mon në xhep. S'ki nevojë atë, kështu hiç e nxjerr. Po po, qëtu dhe, qëtu veç e bën me, me gisht. Qelësin e mon në xhep, s'ki nevojë me nxjerr. Vetë koko. TDI, a? TDI 2.0 205. Krejt i ka të rune me servisa me krejt, çdo sen e ka. E ki të faktorume në letra. I mirë koko. Dritet i ka edhe kur të kthehesh nëpër kthesa i dhezën vet. Qëtu, qëtu, a? Qëtu, qëtu. Për më ta bon ndriçimin poshtë, jo me rrok në trotuar, jo në jo në sen. Nazim, qëtu guma çfarë i ka, se kur s'di unë s'merr na vetë. Gumat janë verë e dimën, s'ki nevojë me ndrru hiç. Verë e dimën e ki gjithë non stop, domethënë. Okej, po më pëlqen. Fëmijë, a ki? A je martu? Po i martum, dy djali kam. Çka më interesant? Sistemin e izofiksit e ka. Veç ke rrëgjëmone ka, nuk ki nevojë as me lidh karrikën as kujë, veç hin karrika këto, që ku i ka këto pullët, veç hin karrika këto. S'ki nevojë ti as me lidh, me ja qit kajishën atë diçka. Mirë shumë. Triggerët, nuk i ka për heshëm. Ki me boj transport diçka veç janë gjatë telët, edhe ecë. Normal. I mirë, po më pëlqen. Auspuhin e ka pi modeleve të reja, e ka edhe kukën. Krejt ekstra koka. Kukën nuk i nevojë me hekë që përpara me qelsa, pa qelsa. Kukë se ka pas një ditë, Nazim. Ja, për që atë e shuj, që ko ki pullën këto? Veç e prej këto, Po. kuka hin mrena. Po të kuptoj. S'ki nevojë adin si përpara 5 qelsa me vete, jo me hekë, jo me ngjit. Veç e ki pullën këto, e prej pullën hin mrena. Që i hekët, ja? Jo, si hekët, më shefët. Kjerri, 9 muj ka regjistrim. Shumë mirë. Dritat i ka krejt LED, jo me syna, me qukë të mjeshtë, jo shkon ajo, jo shkon kjo. S'ki nevojë të hiq kur gjë mi bon kësaj. Gjomët i ka vetë për fabrikës të rësume, s'ki punë me policia me, me, me kërkon hiq. Krejt doman me guma të reja, me servis e me krejt. Si don, muna më ta bon një polerim, në polerat kjerën krejt. Kish bo, valla, ma mirë. Ashtu kështu është metalik e krejt. I ka plot qyre. Është DSG. S-Tronic. Krejt pullët i kanë vallan. Plus nëse prejtan, nëse prejtan, me parkiru dikon veç ja prek pullën ky parkirohet vet. Ma shumë, po më pëlqen, e kisha marr. E kisha marr, s'ki çka zgjat ma shumë, shumë më kam pëlqen. Ja, di qysh, apo me folë ore? Çka po Po do me më? cilën më folën? Me mu ti ki me Kjeri fol. është jemi, ama kë piktina ko morë kë e në gjekjer në dim, po ko vendos nuk pe shes. Qysh më nuk do shoh. Qysh Ja, ja, s'peshet, nuk e shes. S'po mëj me shit. qysh s'peshet burrë, erdha me taksi, hongra udhë për me ble, po më pëlqen, pe marr, Po valloj, në çmim s'po livriti. jo orë, po, ja, ja. I, i kom ra pishmana, burrë, po më je keq, po të kërkaj falje, po s'muj me shit. Valloj, ja. Domethënë s'peshet. Ja, ja. Ka dale ma qysh nuk po shet njëri ka orë pis lodhë. Valloj, ja, s'muj, po më je keq, s'muj e shes ditën e mirë. Hiç të shes. dora s'po më vyn, inshallah e shet, inshallah e shet hajën për veti. Që e të bon atë djalë. Qysh me që e të bo? Një orë dhe ekstra me ble kjerën ti thu s'pe shes tash. Po shko shiti më se kom ditë më ky pas ka sa opsione të ekstra sa der këtë kjerre a shitet ky kerr, a je budall ti. Unë se pas ta di çfarë kjerre kam, po kur se shes. Po- Shilja uben, çfarë mëre? Po nuk i ka ma gjysën e samëve kë veç ja lëvduva për me shit kjerën që e që Po thonë nuk dhe. i ka atina i thejshe i ka tash. Po apo dhe me shit kjerën. Nuk shitet kjerën me thonë që valla që ky kjerë më dash me marrë merre, duhet me lëvdu për me shit. A i ka që ato sene që i thej. Gjysën. A në ballë gjysën i paska, pa disa sene në ke marrë gjysën. E, e, ka dal, ka dal. Shes, ja. Nuk ka dal, e, qysh nuk e shes. E 5% që jam, 5% që kur, kur të shes, kur të vendosi me shit, i kom ra pishman, që shka jaj, shka dhe ti. Faleminderit shumë. i ma hec ta qofën. Shitet me në ky kjerre e një mirë, e. Se pas ta ditë, po. Kur se shes, e. Ditën e mirë, po. Aha. Po, po. Na. Po, po. I, i kom thonën e, po, po, po. Po, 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 kom fol, kom fol me ta unë, po. A, po, po. E, se po m'doket dikush në derë të unë, bre. Që vëllaj po cakot. Hajte, o, që, që duele, hej. Hajte se të thirri unë ma vonë, si të liru në pak se pas në musafir. O, që, qela, që. Hajde, bre, po është zoti, mos ma la bëthën, vet, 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 po qa po më intereson mu, po është zoti që dy orë në telefon të manë shqiptari, ta nxenë, kryt ta nxenë. Ik, bre, po është familjen tërë. Ti, bej, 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 tu të më interesaj, ke mu që dy orë aty. Veç shqiptari të bëq është. Shku të më interesaj, ke mu e, a ke fol, a i ke thonë, po në e që me po, mu do e që më qafe, dy sahat ma në telefon, për punë të veta shqiptari. Shpirt, a erdha? Se mu dok që kërsiti tira diçka kërsit që t'ja kush kërsiti? Unë bre, unë kërsitsha. Ha, ha, se e niva diçka dang, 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 derën, thash, e disa kesh në zonë që ato dhumë, disa dula, disa... Po, di, di dalë shtë në hi dhe tëre, hi, e dale, hi, e dale. Po kesh në zonë, more, që ato të i palu të tesha, e e pata grumbullën e madhe të teshave të bome. O, në cakat sa palidhe për jashtë, se do isha me jekë sofel, një telefonat palidhe, i thesha musafir të dera. Ha, okej. Okay. Qa bonet ja, qa vyta? Kështu adim me, me marrë me digitram me llogarit, Ha? adim në fund del kurgjë. Mas shumë të kurgjë del që kum bo. Po de. Se që mos e llogarit hiç, sen s'kum bo. Jo, s'pi llogariti vëlla, se dhe ashtu kohës fundit jam shumë të llogarit edhe unë do sene do, pe shoh që dyqysh personalisht te, dyqysh veç po baja tavësh bre, sen si e të bo, veç po baja tavësh. Çka ka me bo tjetër? Se llo, pse llo del, pi kafe, kthem banis, rresh, trajo, qa e të bush ama të Ko, për sen, ma momentin? mirë se mu bajatov, se e lëshon televizorin edhe bajatov është si të... Ama shpirt unë ku menu diçka. Edhe dyqysh që sa dit unë jam të menu. A ja ke nisë me menua? Po veç po menoj dyqysh. E di se në fillim hiç menoj, se di që të isha menoj që po bën, ja pas ke shoqëri. Jo, jo. Ja, si ja ke nisë me menu. Ai pas Po njëri gjithë menon ai ti, po çe Ama jo, jo, unë diçka ekstra ku menue. A ekstra, Po. do mendime ekstra, shu shu. Po, po, dyqysh, a din kohës fundit që një një Mm. muj që ashtu, unë e veç ku menue, veç ku menue, dyqysh menojsha, a din tani, apet dyqysh menojsha, shumë thellë menojsha, a din i kom do mendime shumë interesante. Në gjyshe jam jo dek mendime që shtë të menu. Jo, inshallah. Po vëllai, bëj bëj ke mirë, ku tha, në mendime u kon kur u dek. Po qa menojshe me çe të Po, thonë? ka dalë se unë e menojsha për do ideja, i kom do ideja. Ah, ideja. Po e kam një ide, shumë, shumë një veç mos ma bë baja ti, qysh e ki zakon. Se ideja është shumë e mirë. Pa në kufë toze, e lënë toze, si është bajatën e ta bëj edhe ma bajat, po vje keq. Ama unë e kam një ide me qel një kanal. Qele mëre? Që po më kallëzon? Bashkë more me qel, qysh qele. Çfarë kanali me çaj të fol, qysh me qel kanal, për çka kanal me qel? Me qel kanal të YouTube-ës. Me qel një kanal të YouTube-ës. E qa me këshyrë në atë kanal të YouTube-ës? Oh. Shtos të egra atja, Po jo, more na me S'po këqyr. të pëlqen ty filmi që jam të këshyrë, e tash me qel kanal të YouTube-ës. Zebre, se u baja ta A fshini qele, së tërë jetë e qele, këqyr. qete në YouTube, O, te djallë, ngo kënera, mos më shko nerva. Ngom tani, ngom a iden tani A, poj. pa me qel në kanal të YouTube-ës, qele, hajde të këshyrëm. Po na, po jo, more me qel kështu kanal të YouTube-ës në televizor, o, ti djallë. Po thëm me qel një kanal të YouTube-ës, edhe jo na me këqyrën ta. Po na me qel kanalin, me bo video, me qitë video në kanal, edhe njerëzit me na këqyrë neve. Qysh be kanali jonë me kona? Kanali dhe me koni jonin, a një kanal tonin personal me qel. Na me bo video, e, njerëzit me na këshyrë neve. Po, po. Po sharë. E kush po menon që na këshyrë neve? Qa kanë me na këshyrë neve? Qa po duket vetja aty interesant që me të këshyrë? A one a? Po ka dalë, more, ka dalë. Pse nuk um lente mu me përfundu bisedën deri në fund, mendimin tem deri në fund me dhonë. Po ti duhesh me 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 përzije, me përtite me. Hajt, hajt, që të din fund. Qëra. Unë jam të menu edhe ku menu ë, me qela një kanal të YouTube-ës. E mora vesh që to e niva. Edhe me, që, me, me qitë na video, me bu video unë e te, Video, na, po edhe me qitë në YouTube edhe njerëzit na këqyrin. na këqyrin neve. Shembull, pyetja që tha çka me qitë në të. Pezu, a vden këto çiftet e reja që po martuan. Po të reja po martuan. Edhe tash shumica e grave nuk femna tash ato kur të martuan bohën gra normal, edhe ato nuk din me gatue. Edhe? A vden. Edhe tash, unë ne e bujna një video, unë e shembull e bëj një video, qysh bohët pitja me spanaq shembull. Edhe marr e përgatitja ato krejt videon të e bu pitën të, edhe tash, kur të hin dikush në YouTube, e shkun ato, qysh bohet pitja, ose qysh marohet pitja, ose qysh përgatitet pitja, edhe dolëm na. Edhe njerëzit e këqyrin. Del ti për shembull, Po, të unë. marru pitën. Po, Unë çka me bërë? ama përzihesh edhe të diçka aty. Ta bi ujin, ta bi Po, ha, ha, miellin e ha, sitin ha, miellin. ha, ha, bravo. Ah. Tani tjetra shembull, ë, qysh Po, bohet, veç pak, veç pak, se Një në start, sekond. në start. qysh bohet krelana me duqa. Aden e spjegoj qysh bohet krelana me duqa. Po ti, Qysh, abden, veç pak. Fal. Ti pe bëjshe do më thonë, si bëhet e, me gramatik do të me shkruat, si Po. bëhet pitja me spanaq. Ti mas pari vetë nuk di me qitë pitën me spanaq, e do me ja dhonë receptin dikujna në YouTube, e boni e boni dikush, Po, e hajt, qiti bre, se qatë ti pite, për video. në mërë mos e më shërdha, e boni e qiti dikush qatë pite, e helmohet me qatë pite, ata kanë me na qitë neve në gjyq, ku e more receptin gru, në YouTube të qëta dy, ti apo do me na qitë, me na shti në burg a çka? Po jo, Ti mure. gjoj diçka çka din me bo, se për pite, harrë që të lo me bo video për pite. Se ti pite mas pari e bën paps, vetë e bën keq. Ani, Nuk ani, bën. ani që krelonë me duqa mirë, e bëjmë del ka një relakt, po s'është gojle, sa adem për video e teri, di qysh ma shumë, e bëjmë ma tërë. Një me, a unë kur po them bënet krelone mirë, për mu s'pe bën. A për video pe bëjshe krelone ma mirë atë. Po, dhe Për po shkak shembull, shikuesve. shembull, shembull, pezu. Si Edhe me- ta bëjmë një mëngjes ë, ti përgatitun dy vezë. Dhe, Jo, për dy vezë mund është me bo video është lirë, se ato din mi bo. Herë i pjek ma shumë, herë ma pak ves, dy vë mo. E që ato mund është me bo. E po thu që këshyrë dikush si ti, si ti thejnë dy vë, apo? pa dhe. E qëtë dikush në YouTube e shkruan dhe dalëm natë, ka thejnë a vë. Vala me keda. Bash Që, deri. qysh do me jalon emrin kanalit mas pari, hajtë që po më interesant. Ë, Qysh do me jalon Kanalit, em- Kanalit do të post një emrin që të shtim me këshyrë. Hajde. po. Ë, kanalit e lojna shembull emrin, si e bën Lulja? Si e vë Lulja? Po, Për me kja? po dhe. Kjo i budoll. Po pse mure? A dy sa, sa senet asocien kjo si e bën Lulja, dy, Lulja bën gjithë s'ka, me nere shqiptori me nën tjetër sen, ua qysh për bëj ka Lulja të këshyrë me, a pja që të dhe i këta. A, o, jo, more, a i normal, ti çfarë meni e prish? Ty veç, Ani pro, po hajt, s'është menja ani jam, hajt po se menja, bojnë, se bojnë Lulja Baskia. qysh si e bojnë, çka kanë e bojnë? Po, përgatitjen. Ani pse s'pe shkruan aty përgatitje, po si e Po ti bëjnë qysh Lulja? gat. Ani, le shkurt aty dhe do të bëhen keq kuptime aty. Do të mjellë shkaru njerëzve çka je të bo. Po, more, nuk e kanë krejt njerëzit menjen e prishtit tonën. Shumica e kanë. Se Shumica vetë e ti me kanë. titull për me nuk keq. Si e bën Lulja, si e bën Lulja Baskia, si e bën... Qa bojnë? Po përgatitjen, shembull, qysh bëhet përgatitja E e... pse pra nuk e shkruan aty si e përgatisin Lulja dhe Baskia. Dhe mi e dim që të çka janë ato përgatit në atë. Jo si e bëjnë. Bane, Bane edhe ashtu, bane. Bën. Po unë e veç hajtë si mendim edhe ashtë këtë titull, që është e thonë me jalon që to, krejt me jalon që këtë Po duhet Titull. me ditë më çfarë po bën aty veç hajt. Po ani dhe sa kena, unë e kam plot ideja që me përgatit, plot kam ideja. Çka kemi përgatit çfarë? Shembull, si përgatitet supa. Sup më, çfarë do vujt vol, vur vur vlan supa ditë. Po. Hajde si përgatitet çorba me kumpira. Çfarë me kumpira? Po. Në si përgatitet fasulja, ma zi po thu me gramatik, pra i thona fasuli, po ti po thu me gramatik, si përgatitet fasulja. Heqe fasulën se s'dim me boti ato. Me një ventura thash diçka gjoj, diçka që dim. Qo, si përgatitet çorba në tepsi me dy tre kaçika. Si përgatitet mishi. Kam shumë ideja, kam, baski, shumë, shumë kam ideja. Jo, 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 ti, ti, full je ideja, se zhaba kime në sjetla. Më zvet. What? What? Amo, baski dhezun e mirë. di që dhez, pse, Mirë, veç pse pak. po mi bën bajat Ate be se ideja. pa dhez ka bie, bre pa dhez ka. Dhez, bun, nën, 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 dhez Nuk e ka ti e- kerraj më dhez. Ne, se të pa dhez ka. Te, te, mu ku po më shet, se tu qa me bon atë? Po ti, ti more mbjen, mbjen diçka, jo naj ujën, pezo, migrin kompirat, kur Po të bëj, qes vegetën, po e vegeti, kre, kështu tak, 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 biber, të ke, e, une. te dhe te, se kush, Pa e be se unë punoj në firma atje, di që kam shok, koleg Ka punës. lidhje more që punon te, ata bile për kundrazit këqyrin na bojnë ma të famshëm, se jeni ato shumë koleg. A di ti mas mu që ata këtë keshin me mu, orë bojnë. Që kanë me kesh, more keshin për inate, thonë që çfarë gruet mesme, çfarë ide e fort, kur kush për grave tyne si ka këto ideja. Që i kam one, këto mendime nuk i kanë ato, asnjë nuk i kanë. Ka tërë kjo farë ideje, kështu ka, pse? Merë të menu Për çka? qysh. Po i i pisha more njerëzit, sa të famshëm po buhen, tu, tu qel kanalat vetë, tu bu qësi eksperimente, tu li fare, po eksperimentojnë. Pse mos me eksperimentu edhe unë e te, hajt, pse? Shtrohet pyetja, pse? Po tjerë janë ata, bra, ata e kanë e, prirje familjare, po vakia bobën e kanë naj këngëtor, naj muzikant, naj diçka, dhe tani ju lindi ideja me hi edhe këta. aty. He, po po sa për ata unë e katra gjyshin e kom pos shahir. A pishe kjo, a pishe që Qysh që ka shkan? pas ai kanalin? Jo, s'ka pas kanal, ai ka kënu në përuda. S'ka pas kanal, ai në përuda. Qysh tash, do më thonë këtë nërë vend kanalit YouTube, se nuk ka në Oda. Po, kanë kënu në përuda, i kanë thirë, qa po di unë. www.oda.com ama. Kompjuter aty me gjithë. E jo nuk i di valla, veç e këqyr shahirat. Shahirat. A di Ata atëherë si kanë xhiru. Kështu, qysh si kanë xhiru? Po dhe s'kanë xhiru ata, s'kanë Kanë bu. xhiru, më rënë di shumë me magnetofon, me kasetat. E, ashtu s'di valla. Katra gjyshi thash, nuk thash bab gjyshi, veç bab gjyshin e kam gjo. A ka, a ka kënu play, playback ai? jo s'di ku di morone, se kom pa, se kom gjo, veç e di që e kom kun Po s'ka shahir. pas të herë playback, ti hong drejt si ideja, të veç live ka kënu. A, jo s'di valla. S'ka playback, vonë zbulu playback, ko MC Kresha kënina ka gjithë. E ani qa po më filozofon pas ki këto? A bash MC Kresha nuk këna playback. Para minuta. Po ku di më vëllaun e ku marr vesh Ej. në sana. A peqel ti që të për kanali? Unë e peqeli kanalin edhe kena me dal bashkë, kena me bu prezentimin. Pse s'po E kena- më le me fol, mëra mu kur du me fol? unë Hajde diçka? fol, hajde, hajde. Pse s'po më le me fol? Hajde fol. Se po buash grua e keqe. Se mërë bu mirë jam. Nuk është me rëndësi që është dukesh për jashtë. Po. Me rëndësi është që ki mrana. Kush po të shoh çka ki mbrana? Kjo, kjo, për frigorifer, thojnë që shtë. Sa është rëndësi që është duket jashtë, për që ka mrana. Jo për femër. Ah, A peqel ti qatë kanal, Po, qatë peqeli. idenë tone Po, ekstravagante, Po, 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 peqeli. e me himë të mrana aty, Mhm. edhe zi qorba, qitë pite, e krelona, makarona, supa, sa dush ti aty, Mhm. unë po rri jashtë. Nëse e shoh që të po thu ti dhëjëz, që e shoh që ka dhëjëz, ata të pishko tim, Po. hi edhe unë tani. Jo, jo, lem njerë mu jashtë që ka, Him ti vet. Jo, vëlla, jo, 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 jo. Na prezentimin do të me bo bashk. Baskina bashk do të me bo Po çka kam prezentimin. bëj unë me kuzhinën tash, se po më përzi mu me Po kuzhinën. more edhe te do të me kallzu që din me përgatit diçka në kuzhinë. Kur të veti unë aty baski qa më, qa din të prej kuzhinës, te thu di me qitë vajin aty në tepsi. Edhe di mi la dult. Po, de hajt, diçka, Ah. thu, diçka. Jo, jo, na prezentimin bashkë do të me bo. Di mi la gotat e çajit. unë. Po si dësh çaj. Me lukë çaj ta qek kështu. Që e qa di në kuzhinë unë. Edhe ato e pa ta thynë, janë një gotë ju më prej edhe më kurrë, njëtë s'kum la gotat e çajit. Për një dorsën të nën katën. Pa. Interesant. Merë ti me atë kanalin tënë, hiq më mu poshtë, zotit e këshyrër shumë mirë jem qëtë, ka bajatona me televizor. Mo, more, U këno, Unë po shkoj, unë po shkoj, unë po shkoj të marr laptopin, ngam ti mu klina, ngam, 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 ngam. Të të muja më ne edhe Unë- pa dërë, po ma hin dërë, heq unë me shtatë nga jam. A ne, Fal. a ne. Ngam, unë po shkoj për marrë laptopin, E merr ti, edhe pe shtin rrym, e shtin rrym. edhe pe la mu mush pak, Mushet, edhe pe marrë pe qili kanalin. qele. Hajt. Unë e pe qeli televizorin, që të, Ha. me pash që po të dhez, grahit e fut. Bashk, bashk, bashk kena me hi. Hiq mu mëre, hiq mu mëre. Kë thash farë ideje, mëre, ku ve gruja jam një farë ideje, tha e ku menu, unë e ka gjamat jam të menu. A unë e di që kjo kurës menon vëllazër me menu, kjo është punë ma mirë, po kjo s'menon hiq. E që të seri më veç një si s'menon, a din? Se s'kjo s'menon ma largë, veç hajtë qysh m'ja bo që tash një diçka edhe Ku me dit me kënë ka nejta, me kënë ka bo llafa YouTube, me me qelë kanolle, me ku kënë unë e marrë, veç mos me lonë me dalë kërkon e vorë më bani. Po si e lënë në ples një kanal të YouTube, me kesh hallku me mu. He, zët, jep, zët, men ku s'ka. Allah runa i met, kër po dhe afrimi. He, zët, he, zët. Ku me boj shej që u që ka shere të dolë. E ty be, nuk o dolë për një hajre. Në më qitë kafe ma pas ka qitë. Mm, edhe ke ku ka tuf. Mm. Tadam! Shpirt? Oh, ta je qua? Aj, aj. Që valla, po ty që ka gjithë që që ka qenë, Oh, pse, mure? Qysh, pse, po ti kur nuk që është para meje? O, shuj se, pasha zotin u lodha shpirt, se i kom kry do punë bre sot për maraka. Çfarë punë shma ke kry ti? Qyre, fakturën e paguva rrymën, fakturën e paguva ujin, edhe, oh, sigurimin e kirrit, e bona sigurimin e kirrit full kasko e kom bua, edhe internetin e paguva. Edhe që ta e kartelën. Që kartelën? Uha, shuj se ti kom kry do punë sot për marak i kom Një me, atër këtë kalaj kështë me kartel tem. Qa vë, klëpte, klëpte. Po qa me bo shpirt, mo dash me kartel tonë, se unë në tem nuk s'kom pare. Kështu që i kryva kret, i kryva sot, nuk e ki asnjë obligim me kry. Qa ke që kjo? Kjo ke faktura rrymës. Oj, qa po mam këtu. Qëta ke pagu së tasha? Po dhe qëta që paguva? Qëta shka shumë kja ke paguva? Me kartel. Pa ke këqyrë të herë që ke pagu? Po pse more fakturën që ato e mura? Pa të di se sa faktura është aty? Që ta rryme ke pagu në katën, rëj zoj. Nase përdorëm shpi në katën atje. Qysh? E ko marrë fakturën katunit, a? Po t'ja jetu e po. 129 euro rryme ke pague. 23 orë që të muj. A e që dita që ke bërë punë të hajrit ti. U që dita që e që Ani ke hajt. Edhe të qysh hajt. Hajt që dha Se me pagu në rryme në katën, kurse shqytëzojnë në katën. Po shpia jonë është ajo hajt. Shpia jonë hamam. Hajt së gojle. Jo, po të së gojle, mirë, ha, që ka bashkia pare në kënd aty. Që kjo që ke? E ujit ke kjo, faktura ujit. Që kjo? Qajo dhe qajo e ujit, ujin e paguva, ujin. Ujin që po lagmi, që po pina, që po... Po zotja je Po mirë. laje, po... Pse mure? Qysh pse? E ke pagu ujin atë banesën që i na kom me qiro, vjetë. Jo, besko shumë, ca. Qyre mirë adresën, bre, hej. Voshtre pa shkruan aty. Ti në Ferizaj mund është me shku me pagu e ujë për voshtre ose internetin, ose veç, ku të shillejsh? Ani dhe hacin që na, ja kum pagu atë, kush është tash? Mu më pagu me kush e ti kush është me qira aty të pagu. Më pagu në fituj. Se ka një herë do të me bu mirë së gojle. Një me. Hajtë se shnosh, qa me bu? Interneti. U poshtë, zoti, a je normal ti. Pse, more, djala je normal për çka? Po na me ep kamera ki, na ep kënë e kena ti ardhë moshën e shku ke, ke, ke pagua, je mirë ti kry. Se kena mo ato. E pse pra aty shkuj ka ardhja me hulle, okej, në rregull, pas Po, normal që i shkruan se në emën të më konë, po mos është. Ani, mos më thuj që ke pagu për 6 muj. Po, vëlla, për 6 muaj kom pagu. Edhe po është familjen ti si e normal, pa share. Ani të se shkoj e kthej, në ashtu ma kthej. Edhe kush të pa mëre me regjistru, me, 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 me siguru kerrin full Po. kasko. Po, ha, po ma mirë full kasko me regjistru se diçka me të ndodh, e vlla e ki, se ki atë menimin mo jo që apo mi qesin paret, po mi qesin paret, e ki të regjistru për një vet full kasko, edhe me t'u kall, kerrin me t'u kall, ata t'jepin, ta jepin kerrin e ri. Qa? Qysh be qa? Qa? Pa i lexon ti çdo letra, njëra veç bën pagesa pa lidhje. I lexoj more. Qa ke lexu ti çdo? Kerrin full kasko me... Kerrin Gold 5 në e këna pos vjet, Gold 5 në e këna shit, e këna pos mastina Gold 7 e këna hi Gold 7 tash e kam që tresh Audi, oj ti, ti e ke regjistru Gold 5 ja ke regjistru një herë që s'di as kush e ka atë kerr, kush e vozit ma. Ah, rëdhi. Po të thëmë shkoj me një syzat kontrollon. Full kasko Gold 5 Ani dhe hajtë që gjuna. A, a, me të më nëj pare që to, jo. Vëllai krejt që të më kushton 1500 euro. 1000, më fal, 1200, te i kështë pas 1500, dikon edhe një 300 euro të kanë me. Kur mo ti letra as kësi pagesa mos bo, heq një ton me hes, në katër në qështë, s'ki nevoj, paguj vetën e. Kur mo mos i prek, hes. Çfarë hajri ke bo ti se këtë? Hajde se së gole, me bo mirë në herë Po, dhe me bo mirë në humanitar, me mirë, ka për halë, që me regjistru kerrin halkën kasko, plus, pa në gjithë hiç as kush është atë, këtë, mirë, mirë, ka humanitar, është se këna bo pare bërë, ma, mirë, kejt. E këto tëna, tash kush i pagu këto? Stash e këqyra në shtë. Po je shkret. Hmm. 0-0 po ma qetë që. Pse more 0-0? Sa po thu që në bosë që? 1200. Unë i kum pas 1500. Ku e në 300 euro? E jo, vëlla nuk e di, ku e në 300 euro po më vjen keq. E kush me ditë, a ke pas ti këto une? Po unë e kum pas po këto çek, që ja fakturën në fund 1200 kanë bue. Mu po më mujnë edhe 300 euro qëto. E jo, vëlla s'di që kanë bua ata të bankës, unë s'kam ide. Jo, s'di. Unë e di që 1200 euro ti kum harxhu, naltë, që ja kum fakturën, që kum harxhu 1200 euro. Veç pak, se se pas, në zarë më lonë kërë. E lënë, jo, vëlla, e lënë. Jo, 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 që, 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 sekundin, sekundin. Kërë, lënë, e hup këta. Që, që, qëra, apo punë që 1200 euro, që? Unë po du me ditë ku janë edhe 300 euro, qëto, qëto nuk janë. Se di, vëlla, nuk e di. I gjojnë, i gjoj shumë kallaj, shkoj të veni aty ku boj unë pagesa gjithë, e din ata për mensh, e din ku janë. Qore pa i gjetë nuk kanë, qu, Sa ata qu, e qu. unë qa me lyp une? Hajde me mu, Qa me bo une me ty? qysh qa me bo? Shkojna bashkë aty edhe të këshiri ku janë paret, se ti e ke pas kartelin, jo une. Okej, hajde, hajde. Qu. Ec, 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 më së kujtë, E ec. marrë çantën. Qa një minutë? Po, po, merre çantën, merre. Ec. Merre me ty. Janë di ku janë. S'ki nevojë ti më më thonë mu qetë se unë e shumë qetë jam. Ku i ka të këqyri? Dhe të këqyri me që pari unë i qetë jam, nuk kam nevojë më më thonë kërkosh qetë. More, more, Nuk është me drejtë ku jam shku paret e mia. Kur gjë tjetër hiç. more, Du, more. du me di cent të më cent ku janë paret e mia, unë e shumë i qetë jam. Merr vesh. Ku s'mu qetësu, unë shumë i qetë jam. Unë jam shumë i qetë, veç po të kallzoj. Kur ma qetë si më kom, nuk ki ti nevojë mu ngajt mu gati qetësov, qetësov. Unë jam shumë i qetë. Nevojti që të sohu pak. Mos, unë jam shumë i qetë. Unë veç e kam, veç, unë veç po më intereson ku më shku mu 300 euro të mia. Po du me dit ka jam shku, kush i arziti, unë prej kartirën se kam, kush gjë tjetër, unë shumë i qetë jam, nuk ki nevojë të më gati. Unë jam shumë i qetë, zotri. Mu veç po më intereson, qysh mujtën, hej, qysh mujtën mu arzit 300 euro në kontë të tam, unë se kom prej kontë të qysh mundet me konë që kjo, vëllot, ka shku në 300 euro të mia, apo me dit. Zotri, fal, fal që thohu. Shtiu Çfarë pak më problemi në ke? që të sohu. Unë shumë i qetë jam, shumë qetë e vjetë, tani qa po thu ti, zotri, ku, ku jam? Një moment, një moment. Me që thohu se çfarë I problemi? qetë jam unë, unë jam shumë i qetë, kur më qetë si më konë, veç po më intereson ku më kanë met paret, kur gjë tjetër. Po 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 shihesh po. Çfarë pare? 300 euro në kontë nuk janë, unë si kom arzit, ku më shku që të pare, po më intereson. Po s'është punë e imi ajo, ti ndoshta e ke përdor kartelën e ke harxhu. Ku di unë? Unë nuk e kom përdor heq kartelën, unë, heq se kom nxjerr pi kulet, e paret janë shkuar. Po më intereson ku janë shku paret. Po ku e di unë ku janë shku paret tua? Qysh ku e di unë se sa kom, te ju që të ku, ku me këshyrën e tjetër kom përveç te ju, te ju i bëj me pagesa me kej, jo do të me ditë, vëlla. Më falni, po kjo është kompani shumë serioze. Po, 18 vite punë, as një klient nuk ka ndodhur më anku. a vira, vaca vira, as i cent, as heq, as. Kur? Kur nuk ka asnjë problem. E, pe, ku janë paret e mia, bro? Po cilat pare? 300 euro për më mungoj gëndë, dhe ti, ku ka hinë në vëllu aty? Po cilat kanë thonë, unë e tregova që ta jap edhe pasqyrën. Që janë pasqyra, vëlla, kam pasqyrën në të shtëpia, unë di se është pasqyra, këqyra, s'mujta më marrë vesh, le ti mos bëj gosh për pasqyrë ta mund. O, që kjo është pasqyra. Që? Aha, a që sa vi thu pasqyrët ja? Po. S'po thamë unë për pasqyrë që... Butiku Therra, tri palë dekolte 60 euro. Po unë që të kur një që më konë që të farë veni, vesh më të kalzej. Parfumeria Paradiso, parfum për femna, Lady Bellissima, një copë 145 euro. Pedikyr, manikyr, masazh, depilim të saloni bukurisë Banjita, një tretman 70 euro. A, lulja, lul. Ku me? Ku shkoj bre kjo? Ku shkoj lulja? Po ku e di unë ku shkoj? A, nuk e di ti ku shkoj, aty kështu me centa, këtë bitin atje. A lulja ku shkoj nuk e din. Se të kalzej edhe të lune. Po lul! O pa my ty bën e lo. S'është normal. I ne mërë pa puqe në derë që të carë, po i po marrë thunë të. Ku i ki syt? Ku i ki syt? A dalë se kjo të këqyr Mr. Beanin, bese sa herë të këqyr Mr. Beanin des bre tu kesha, edhe pse i ka humorin të qysh pa, pa tekst, që mi këqyr këputësh me ta tu kesh. Po, disa herë këna këqyr qëto. Po po, ama të qysh sa herë të këqyr në Për kesha. 1200 euro veç që tovë, po, këtë përmenë që di. E, Qa vone të qa hyta, ka keja, qa vonove a. Që të atë kesh. Që qa në ndalë, që ko lidhe, kur në ndalë, në dëmë dalë, kur du, kthena kur du. Qa bone në qytet? Kur, që qa kom pas me bo, të pi kafe, llaf, muhabet, me arsimin e zateta, najtën, Qysh e, qysh është aj? mirë, Qa mirë. bojshën a, qa hyshën a? Sen të punu, që ashtu si gjithë. Po a? Ti qa bone të nditën? Sa në vëllon që do pun ka shpia, që shto tu, tu këqyr televizor, ka pak sa në kogjo. Te që shkalove? Mirë, jam knaq. Qa kom pas me kalue, si gjithë. Qa po thu bre, heq kogjo s'bona? Hiq. Hade. Pe qa kuon katë edhe te. E qa jo në qashtë. A, ha, Qa? ja. Mu i shpëti qa kom bo. E kom kry një punë shumë të rëndësi. Hajde, hajde, kof, qa ke bo? Hajde, mu i shpëti, hajde. Ja, vëlla, nuk e di. Qa që kjo, hajde, qa. Letër, po si letër, po bon, po s'di qa është. Qa është, hajde, hajde, hajde. Pare, a? Çfarë pare bre, ku, ku marej pare, ne? Ha, jo s'di, vëlla. Nuk e di bre, hajde kallëzo mos ma do trunin se dhe ashtu po më kry. Po, Ashtu është e ki plot. Po, dhe. Tesat për dorë se mi kom bo. Qysh more ftesat për darsëm, a je normal te? Na e lam i bo ftesat bashkë. Pse mi bo bashkë? Qysh more pse mi bo bashkë, a po martohesh veç ti, a veç unë, a na bashkë po martohemi, bashkë e lam shku Shko mi bo. ka lidhe që po martohen bashkë, pse as di me shkru na çka? Pa thonë kum kry të Po shkollë. s'është puna që s'di me shku, po na e lam me shku bashkë, më duket se më duket bashkë po martohemi, bashkë me shku mi bo ftesat, bashkë me kry punën e ftesat, te e që e ke bo vetën. Nuk të faleminderit që s'm ke maltretu me ardh atje, ja kështu ja ashtu. Nuk është e maltretim që si për ke- punët e mia. Nuk është maltretim për punët e mia. Po me konë ti mi këshyrë gjithë punët e tua, konë super, po ti shumicën e rastit përzihesh edhe në punët mijat. Qa u bo tash? A je normal? Qa ky shkrim? Nga Baskia me të shoqën. Qysh bre nga Baskia me të shoqën? Po ti vetë sa vanë kove, ai, apo martohem dytë ajo, po me të shoqën, po me kënë. Do të me shkuru Me shkuru qysh me me shkuru? shkuru se edhe gojën të ma pështil, me shkru nga Baskia me bashkëshortën. Aj. O, katunor. U munum në qashtu me shkru, po nuk e di shumë a shkruhet bashkëshortën, a bashkëshortën. Bashkëshortën. E, ala s'di. Super është, nga Baskia me të shoqën. To më thojnë qashtu, e mos u mbladh. E, i gjanë ti me një gabim atë, do shkru atë, të, pa shkru atë, të. Bashkëshortën. Shumë mirë e kom shkru. Shumë po shihat. Nga Baskia me të shoqën. Me rastin e themelimit të lidhjes tonë, oh my god, qysh more themelimit? E qa me bo atë? Po qa po themelojnë a mëre nana si ato themelu kur gjë? Po që ashtu i gumni që po thojnë nëpër televizor me, me rastin e themelimit, kësa... Që qatë sa, me rastin e themelimit kompanisa, na kompani kema qa kena. E qa me shkru atë? Me rastin e kurorzimit të dashurisë tonë do të me shkru. Oh. Pa, ua, dashuri, sa e që mira. Vazhdo ma poshtë, ti më njerë gjonë atë. E shfrytëzojmë rastin E shfrytëzojmë rastin me ju ftue. Jo, pse që po ishe naj molla, naj dardha, naj kumëlla, naj portokalla, mandarina. Me ju ftue, qysh, Qysh me ju ftue. Jo me ju thirr me shkru E atë. shfrytëzojmë rastin me ju ftu. E jo me e, ftue. Po, ftue edhe ftu njëjtë i vjen. Jo nuk është njëjtë. Nuk është njëjtë, o zotja. Që të merr një pjesë në ceremonialin e dasmës sonë. Ku qysh more ceremonialin? E çka? A ke vorrema ja, çka ke? Në vorrem kur të thirrë dikush, dohet me shton ceremonialin e varrimit. E kjo çka është pro? Ceremoni. She, e qa, çfarë dallimi ka ceremonia për ceremonialit? Qysh më çfarë dallimi ka ceremoniali thoj kur shkojsh në vorrem. Kur të ftojmë një ceremonial varrimit. E ceremonia e dasmës është ceremoni e dasmës. Ceremoni më do këtë qysh e vogël që për 70 vjet. A ceremonial është ma kallavllak që o darsëm. Për që ta kom shkru. Hajt, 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 vazhdo ma poshtë, më së mbladh. Jeni të mirë mirë pritur të gjithë pa dallim moshe, gjinie apo përkatësie fetare me ardhjen tuaj do bëni shyhret këtë ditë të veçantë për neve. Qysh më e shkruar këtë? Qa ko Qysh keqe, më e qa shkruar ko këtë? Po keqe? pse nuk dallohen more gjinia, as feja, as kur gjofi, ti kur te thirr shoqni, nuk dallohet, i thirri meshkujt një në non, nud, femnat një në non, nud, Qa ka lidhje, qa ka të bëj dashma me Qa po përkatësi thua, po thua nuk dallohen. fetare? A po thu nuk dallohen? Po pse po A, ti? po ne kum shkru pa dallim, qere? Po nuk i nevoj more me shkru. Jeni të mirë pritur të gjithë pa dallim moshë, gjinie apo për përkatësie fetare. Po pse me cek përkatësinë fetare? Për çka? S'ki nevojë. Nuk ki nevojë more vëlla me me me, me cek, nuk ki nevojë. Pse me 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 cek? Me ardhjen tuaj do a bëni bëni shyhret këtë ditë të veçantë për neve. Ja, se shkruaj që me qëtë rast që ke bo ti? Jo shyhret, po e ke bo Mahmut Ferhat. Mahmut Ferhat e ke bo. Ujte, nuk e kum pas fjalën për shyhret, që po mendon ti, po shyhret me bo, nëse veni me ardhjen tuaj e bëni shyhret. Se shkruaj që shkurt e fejz. Se Allah Që që ti- që që ti- që a- je të bani dorët, sa punë. e ke bo. Shko bani vet. Na, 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 se pa të hala. Me respekt familja me hulli Krasiqi restorant Lugu i. Kaçave do bërlluk. Me në gjithë gjithë është atë restorant Po lirë. more ky vend kështu Do e bërlluk është, lugu i kaçave poshtë e kanë qenë. Ku e gjetë more atje në rrëtë samës? Nuk e gjeta unë që aty e kishin maru ata. E nuk gjoj që restorant tjetër të veç qëto, a? Çka ka më në restorani se restoran njëjtë, nërë mloja shpika nuk na bjen. Ishalla nuk e tranu që të ftesa mja dhënë dy kujna. Kush? Me bu ftesa tjera, po 300 copa i kum shpërndone se që ta vënova. Qa ke bu? 300 qisi që? Ai, more të normal, po na i pas ke marrë ftyrën, bre. Pse more? Po qysh more jo, ku, ku për neve, qysh more i, i jepët ftesa njerëzve kështu, qysh more, a e din more që ka me Bal, kesh, bal, bal, i thirrin telefonit, thëm hajgore kum bo, i bën ftesat, thëm gruja, bashkëshortja jam, e jau çon ftesa tjera që unë veç kum bo hajgore, ata e din që unë bëj hajgore dhe thëjnë hajt në paska. Po qysh more ke bo hajgore me njerëz atë që kur t'ja u qesh ftesat për zës nuk vinë. E çka mi ju thonë? Sa ka kushtu këto ftesa? 250 euro. 250 euro, po, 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 që ata unë e po të thëmë që u dasht me orë dhe unë me tyje. E jo ti vetë mi kry ftesat, se nuk den ti s'ki haber ti për ftesa. E ti Ku po den ti more? Po ku kima për të bashkë kena shkollë njëjtë, kena si tesione mos u mbledh. Po s'ka lidhje more shkolla, nuk ka lidhje shkolla, logjika, drejt shkrimi. Une nuk e di kush u kon ai që ti ka bo këto ftesa, ajo dasht me të korrigju ti qështu. Unë more vetë i kum bo, ti apo merr vesh. E ai veç i ka shtyp. Veç i ka shtyp, ai ti i ke bo. O, Hiç më qofe, bëni tjera, i thirri tash në telefon, ju tham hajgore kum bo, i bën lulja ftesa tjera origjinalin. Unë veç kum bo hajgore se Po, dhe se ata e din që te baskia bën hajgare dhe hajt baskia ka bë hajgare. Sa jenë vetë ata ti me bë hajgare me ta, po? Hiç po mos ma ha kryt, unë kisha unë për të mirë kisha me kry një punë ti, Hur, se ta bën baja. hur, hur, na pas ke bo. Hur, na pas ke bo. Ja, hur ma të madhe mas paqëm kërë. Ah, ti shkrum fort, ti bën ftesat ti vëlla ju le lezet, më vëlla i shkruaj ti ftesat, një qesh 500 vjetë dhe s'ka 20. Ej.